miqtë të dashur të emisionit Bardhazi, ja ku kthyem në momentin e debatit ton, në këto kohë tymnajash, në këto kohë të fuqishme protesta, se natyrisht protestat i bëjnë mirë demokracisë, se një popull që reagon diçka kërkon, por ne jemi gjithmonë të qartë pavarësisht se ka shumë tym vërdall. Dhe do të hym direkt në vënçe. Mirë, do të flasim sot me Enrico Ceko, që është miku i emisionit Bardhazi, mirë se vini, Tea Dupi dhe Eduard Gjokutaj. Mirë se gjithë. Ore, mirë u rritëm pensionet, po si sa... E kuptuan pensionistët që është rritur, apo jo është rritur e 100 lekshi që... Pensionet nuk janë rritur. Peshore. Nuk janë rritur, a? Pensionet janë indeksuar. Aman, të lutem, na i shpjego pak të fjallën. Do me thënë, do me thënë. Teja e kupton se ka një jetë që meret. Me që janë rritur çmimet. Pse qesho Teja, që është kjo indeksimi? Pensionet janë shtuar për të përballu rritjen e çmimeve. Ky është indeksim. Okay. Pension, kur rritet pensioni është... Që çmimet janë po ato, ose çmimet për shporta falas. Ose çmimet rriten pak dhe pensionet rriten dy herë më shumë se rriten çmimet. Po, sakt. Do më kjo, kjo është ndryshimi. Kuptoj. Kështu që është viti dytë që bëhet një indeksim pensionesh në Shqipëri. Kjo është gjë e mirë. Po patjetër. Po nuk është e mjaftueshme. Po sa në lek, sa u rrit kjo? Po në qoftë se çmimet sa janë rritur dhe pensionet sa. Në qoftë se ti ke një pension 20.000 lek, po? Rritja ka qenë 820 lek. Është e vogël? 8200 lek të vjetra. A kuptoj. Po çat tani abonen autobuzet e paguan? Jo, as abonen as paguhet. 820 lek janë 7 litra qumësh. Shikoj se duhet të themi që për te asaj që janë arritur çmimet 7 litra qumësh. Pati një moment tjetër, shumica e pensionistëve janë konsumator të medikamenteve, të ilaçeve dhe në kushtet e liberalizimit të tregut. Po. U janë rritur disa kostot të caktuara që i bie në totalin, pensionistëve vërtet mund të kesh dhënë një indeksim i cili ishte detyrueshëm ligj dhe shumë vende e bëjnë automatikisht, nuk ka nevojë të merren vendime pasi të dhënat janë dhe u shkon në llogarit e tyre. Kuptoj. Por shpenzimet të tjera janë rritur, që do të thotë për te atyre çfarë flitet për ushqime që inflacioni vërtet ka rënë, por rritet nga pak e për vit, por nuk merren konsiderat tregu informal ku bëjnë pazar shumica nga ne dhe ka tjetër rregull informaliteti. Kuptoj. Dhe tjetër kosto. Nga ana tjetër, pensionistët kanë kosto të shtuara për sa i përket atyre çfarë ata shpenzojnë më shumë dhe pensionistët përveç ilaçeve shpenzojnë edhe ato çfarë shpenzojmë të gjithë. Jo vetëm ushqime, por dhe shërbime të tjera, të cilat dhe ato kanë rritje dhe nuk merren në këtë konsiderat pasi nuk indeksojnë. Kështu që ushtritur kosta, ndërsa një pensionist nuk përballon deri me këtë lloj, po marrim referenca të pak 200.000 lekë të vjetra në muaj, nuk ka rrin dot të përballoj më shumë se sa 40% të kostove për një jetesë normale dhe dinjitoze, po flasim në kushtet e mungesës së një minimumi etik apo të kushteve minimale për të jetuar dhe 60% çfarë detyrohet. Që së fundi qeveria e pranoi indirekt, u thot që hajde dhe punsoni. Pra, pensionistët që kanë fuqi ripunsojnë pasi kanë mbushur moshën e pensionit për të përballuar atë shumë që u mungon dhe kjo nuk bëhet nga qefi, pra sepse ndaj dalin pension që të rrinë qetë, apo ndihmojnë nga fëmijët dhe kjo jo detyrimisht nëpërmjet remitancave, por në format të ndryshme. Kuptova. Pra, thënë në një format pensionisti sot nuk bën dot jetesën dinjitoze, jo me indeksimin, por edhe me rritjen që mund të marrin në një tarme. Pra, i duhet të paktën ti indeksohet trefisi kësaj që indeksua, që të filloj të mendoj që dhe ai të gëzoj një ditë. Jo vetëm indeksi, po lek të filloj, do të bëj paketa të ndryshme, ka paketa të ndryshme që mund të bëjë. Në dinin tim me një grup ilaçesh të domosdoshme. Ato rimbursohen me sa? Ka jo janë hequr nga rimbursimi, pra. Më duhen bler, do të thënë janë hequr nga shporta e pra, një pjesë e mirë e ilaçeve nuk janë në listën e rimbursimeve, po thoni. Deri tani kanë qenë falas. Po? Me rekomandimet e mjekut edhe me gjithë procedurën e duhur dhe nuk janë më duhen bler. Ose që, janë ilaçe që... Ka një problem shumë të madhë skema e sigurinë shoqërore në Shqipëri, që asë që mund të krasohet edhe me skemën e gjaxhit. Qatë duhet të them me këtë? Në momenti që ti je në punë, sot, dhe muajin tjetër delin pension, diferenca nga paga që merë të pensioni që do marësh, është diferencë shumë e madhe. Do më dhëmë ti merë 20% pagës që merë një muin që kaloj. Po, prof, s'ka dhe mbulimit. Në i kohë që në kohën e regjimit kaluar, pensioni ishte 70-90% pagës. Po, prof. Edhe në Evropë, pensioni minimal është 60% e pagës që ka patur personi. Pa. Është në varësi të profesioneve. Imaginoni tani një njeri që e ka rrogën
Ha, ke dalë pension, çka ke? Jo, duhet të dalë pension pas mundi. Jo, nuk s'ke për të dalë. Zdenses, e ke pagën e mirë, nuk prekot 70% pagës. Njerëzit janë e vetmja kafshë që dalë pension. E kemi thënë dhe një emision tjetër. Po, e kemi thënë këtu në emision, po. Shqiptarët, brenda kësaj species, nuk duhet dalim pension. Të vdesim punë, thuati. Ne duhet të vdesim punë. Edhe njëherë, në qofë se ti e ke rogën 100.000 lek, sot, dhe do me dalim pension nesër, ti do marrësh pension 20.000 lek. 20.000 lek. E di çfarë do me thënë nga 100.000 lek të shkoj brenda muajit 20.000 lek? Jo, jam me ty unë. Jo, jo, unë e di se si ta, dëgjoj Enrico, si tha ai, tha ai, tha, bota është e padrejta. Sa e mësova gomarin, tha, të mos hante fare bartha, më ngordi. Edhe ne mund ta mësojmë, ose mësojmë. Nëse mos e friksoj Rionin tani se me një pagë aq, megjithatë kemi një lajm të mirë. Nuk duhet të Kosova i ka rritur 20%. Po, kemi një lajm të mirë, lajm i mirë. Për ne, po për drejtorinë e sigurisë shoqërore nuk është lajm i mirë. Pse? Po është lajm shumë i keq. Që mosha mesatare në Shqipëri ka arritur 80 vjeç, domethënë nëse ti del 65 vjeç pension, do jetë edhe 15 vjet. Ke 15 vjet që do marrësh pension. Në një kohë që përpara mosha mesatare ishte 72. Një sekond, po sikur të kapi ai që ke edhe një vit? Po. Pra po të kapi të kjo pjesa e poshtme? Një vit do gëzosh pension. Ashtu ë? Atë pensionin e qelbur. Por unë me dëgjoj, po ta shohim pozitivisht rikthimin e pensionistave, se ke shumë që mbushin moshën e pensionit. Dëgjoj, do pish papunë. Të rinj fizikisht, Rion, do të pish pakurisht, shumë të aftë për të vazhduar, pra jo vetëm për pensionin, por edhe për t'i dhënë, edhe për të kontribuar. Edhe për të kontribuar në shoqëri në të gjitha fushat, edhe e kemi par gjatë kohës tërmetit të këmorëm inxhinierët që kishin vite që kishin dalë në pension. Shiko, me kalimin e moshës fitohen dhe forcohen aftësitë njohuritë dhe kompetencat. Tani, okay, që ta shpjegojmë pak sepse dhe fuqia fizike, po atë është folur shumë në drejtë atë. Është folur shumë për pensionet. Pra sa njerëz duhet të jenë një forcë aktive pune sot në Shqipëri? Ka një statistikë që të mbahen pensionistët nesër? Se kjo është skema e ndihmës sociale tek e fundit. Duhet të jetë mbi dy kontribus për një minimumi. Dy kontribus për një, sot është 1.17, mund të ketë vajtë diku te 1.2. Jo, është 1:1. Jo, ka kaluar diçka më lart. Shqipëria ka 2.4 milion banorë. Shqipëria ka 2.4 milion banorë. Jo, nga këta 2.4 milion banorë, 800.000 janë pensionistë, 791.000 janë pensionistë. Nuk janë të gjithë pensionistë të një kategorie të caktuar. Dakor, janë pension. Dakor, po janë pension. Si ka pension marrin ne? Ke 800.000 fëmijë. Puna e pensionit duhet shpjeguar në të 800.000 persona që janë punë. Atë që përmendëm me të drejtë mjaftueshmëria, pra me këto lek që ka sot buxheti dhe që do ketë nesër, jo vetëm buxheti i shtetit, por buxheti i sigurimeve shoqërore, nuk do mjaftojnë për arsye, qoftë një gjatësisë, por më së shumti kjo tendenca e largimit të heq pjesën e kontributorëve që është shumë e rëndësishme, por nga ana tjetër lidhet edhe me riprodhueshmërinë, e cila në vetvete i heq potencialin, jo skemës, i heq potencialin vendit, se s'po flasim më për skemën, po flasim që nuk ka kusht të punoj, që të paguaj, që të jetojnë pensionistët e nesërm që do jemi ne, bie fjala, dhe sa do të kesh kontribuar sot, shteti nuk e ka problem, se shumë shtete mund të kenë kaluar në këtë, printon para dhe, por ajo bie problematikat të tjera. Dhe për të parandaluar e gjitha kjo, duhet bërë një qasje ndryshe që nuk e dim se sa është marrë në konsiderat në këtë që po konsiderohet si një reformatim i reformës së vitit 2015. Tani, unë çuditë për i gjë, Tea dhe Enrico, e ka me ju të dy se, të më thonë... Ne jemi afër pensionit. Jo, jo. Për atë punë. Jo, më shikë për atë punë katërinj që kanë dalë pension me kohë edhe të moshuar që nuk dalin asnjëherë në pension. Por jo, e kam në këtë prizëm, domethënë sa fëmijë duhet të lindin shqiptarët që të arritet të mbahet ajo kategori e pensionit aty ku duhet dhe ne të mund krahasohemi me shtetet e tjera të Europës më spaku, jo të botës domethënë ose fqinjët tan. Sepse italianët me mirë, shiko. Shiko, sot ishte një lajm. Po pse flet andaj se frika cakte? Hajde këtu unë. Kosova tash çka do të thonë? Ku? Çka ke me Kosovën? Çka ka Kosova më shumë? 20%. Po e tham atë. Brenda natës. Brenda natës. Po brenda natës nesër tha merrni rrogën. Dhe përveç se rritet 20% pension, mesatarën e pensionit e ka më të lartë se Shqipëria. Nuk tha Albini bëni na 12 fëmijë secili se do punojë. Kosova ka skem tjetër pensionesët për të qenë të qartë dhe plus i moshën mesatare ditën më të ulët. Ka ndryshon, mund ta shpjegojmë pak. E menaxhon në mënyrë private fondet e pensioneve, të tilla që po edhe këtu është dhënë, ka shumë kompani private që po nuk kanë marrë atë lloj, un po them që gjithë pensionistët kosovar trajtohen me një fond pensional i cili nuk është fond publik, është fond i po Enrico si plasi goja duke thënë atë. Po mi po kemi thënë inxhinier. Plus që në Kosovë ka më shumë njerëz në punë se që janë pension.
Pra, mosha mesatare, po mosha mesatare e popullsisë është më e ulët se mosha mesatare e Shqipërisë. Ne kemi 39 vjeç. Ata sikin po kthehen. Po, ne kemi 39 vjeç mosha mesatare. Ne e tham, nuk është se jemi në pozitat e mira tani për të qenë edhe konkurus, edhe sot ishte një lajm që në bankat e shkollës u futën për herë të parë 20.000 student në vit të parë. Po. Domethën, kur të dalin këta në pension, do kemi 20.000 veta që të dalin në pension kur këta të bëjnë 65 vjeç. Puna është se ne çdo vit kemi nga 35.000 40.000 që dalin në pension. Domethën këtë vit dalin në pension 35.000, vitin tjetër dalin në pension 35.000. Dhe kjo është një trend. E po janë dhe ata që janë në shkollë. Po, dakord. Gjysma, më shumë se gjysma. Më shumë se gjysma. Ne kemi më pak njerëz që futen në punë dhe kemi më shumë njerëz që dalin në pension. Enrico, thuaj shqiptarve tani se nuk kuptohet dot me këto që thua ti. Kuptoj sa fëmijë duhet të bëj secili. Kështu që mbas 5 vjetësh, mbas 5 vjetësh, ja ta them tani. 4-5. Mbas 5 vjetësh, çka 4-5 më jo? Mbas 5 vjetësh do kemi 900.000 pensionistë dhe vetëm 700.000 përpara 90.000 njerëz. Për të vënë një prag në këtë që po thua, me që kërkon një të dhënë, sa që ishte riprodhimi për para 90-ës, do duhet tani, por me ritme më të shpejta se po ikën dhe një pjesë më popullsisë. 2-3 fëmijë për familje është do të ishte gjë normale. Jo, ka qenë më shumë se aq, ka qenë mbi 2-3 4.5 fëmijë. Jo, 4 pra thash, 4. Jo, 4. 1-2. Mesatare. Jo, 4 dhe 5. Mesatare. 1-2 është tani. Tani është. Po jo, pra nëse atëherë nuk kanë brina 16 fëmijë apo. Po mirë mesatarja pra se është jo të gjithë. Po tani s'ka më mami dalluar. Po më atëherë ishte mami dalluar. Nuk do marrësh pension pos bre kalamaj. E po bre. Bëj kalamaj të marrësh pension. Po nuk. Po jo, nuk është zgjidhje kjo. Po pse ti mendon se qeveria do ta mbaj, kemi fuqinë edhe që të mbajmë. Kjo është rikë pensionesh 20%. Ata shqiptarët që vajtën në Angli para 50 vjetësh e hëngrën me këtë skemën. Që bëni kalamaj se do t'ju japim ca lek. Le të jeni emigrant pa dokumenta, do t'ju japim lek. Çfarë po bëjnë tani ata? I kthyen. Po mirë, do japim lek ne. Po pra. Plakja e popullsisë do të kthehet në prioritet kombëtar. Në kuptimin edhe të plakjes moshore, por edhe të plakjes për shkak të largimit dhe duhet të jetë një konsensus kombëtar se si duhet parandaluar, pra arsyesa ende nuk po reagohet, ka politika të shkëputura, por njerëzit duan din, do mjaftoj pensionin nesër? Unë besoj që kjo nuk është e mundur. Nesër nuk po them se çfarë do bëj qeveria e ardhshme për të printuar para. Ktu po flitet do mjaftoj pensioni. Duhet vetëm po zbuluar naftë, se s'ka çfarë jo, bëj fare nafta zero. Nafta nuk është më ekonomi e tardhë, sa më tepër që Shqipëria nuk litium. Po tani e kanë marrë tjetër kush. Kemi litium, bakër me flori. Kemi atë hidrogjenin, po i cili nuk na doli ende në dritë, në bulqiz. Akoma s'ka dalë hidrogjeni. Nuk na dalë, nuk kanë matur. Shiko, për të kaluar për te batutave. Ne po them që duhet të mundur sa më pak fjala qeveri, besoj që bijem dakord. Sepse nuk ka çfarë të bëj. Por qeveria këtu te nes faktor. Po çfarë do bëj? Atëherë ajo subvencionon. Skemat e menaxhimit privat të fondeve pensioneve kanë nevojë për fjalën e qeverisë, jo si në 97-ën që para të shqiptarëve atë pasta. Po kanë nevojë të fitojë një besueshmëri për arsye se njerëzit nuk kanë besueshmëri te sektori në përgjithësisht. Dhe skemat private vit pas viti duhet të ishin mbjell për të prodhuar nga pak, siç është rasti i Maqedonisë, e cila e rriti dhe ajo pensioni për arsye se i funksionon skema private. Por që të bëhet kjo, së pari duhet një vullnet politik që do ta mbajmë këtë sinjestër. Politikanët në Shqipëri zihen për hallet e tyre, nuk zihen për këto. Ky do të ishte problemi kryesor. Po. Ti si e gjykon, domethënë, si për shkak edhe unë kam gjithmonë pyetje. Matematikisht si mbjeton një pensionist? Matematikisht. Jo, nuk po flasim realisht, se kanë fëmijë, shoqërisë Zotit, po them matematikisht, me aq sa merr. Për ata që mbjetojnë, po, se nuk mbjetojnë gjithë. Po, është vërtet edhe kjo. Për ata që mbjetojnë, po shumë gjëra ja kursejnë vetes, mendojnë vetëm për bazën, po kanë edhe ndim pastaj. Nga fëmijët, nga se tash me 150.000 lekë vjetra pension, nga do që ta rrotullosh, sa do menaxhues i mirë që ti jesh, është e vështirë. Por mendoj që jo, edhe një menaxhim i mirë një pensionist shqiptar mund të shpatë menaxher i vitit në botë, që menaxhon aq lekë. Po si menaxhon do të kanë dim se nuk i menaxhon. Nuk është se menaxhon. Mendosh dritat, ujë, thash ilaçet, bazën e ushqimeve, se s'po dalim ke gjërat. Ka një specifik që në atë mosh nuk është se mund të hash çdo gjë. Kështu që edhe ushqimet i ka dhe më të zgjedhura. Po, ka dieta, ka dieta, ka shisë mundjeve, po, të veçanta. Unë them si do dali leku i këtyre
që të blejnë në të njëjtën kohë edhe ushqime dhe ilaçe. Unë do të bëj një pyetje. Ke parë ndonjë pensionist të sëndos vitet e fundit? Qoftë në aspektin figurativ. Jo. Për arsye nuk është punë ushqimesh vetëm. Jetesa e pensionistëve rrethohet nga shumë shpenzime. Ti po thua që nga që po marrim masa që tu heqim jo, lekët që largonin për nuk kanë mundësi të mjekët e dietës? Nuk kanë mundësi të kenë atë lloj të themi jetese me standarde normale, atë që përmendëm. Pra si standardet e vendeve ku ne duam të aspirojnë, për një familje pensioniste normal parashikon dhe një javë pushime. Më thuaj, unë guxoj ta them, por e bën dot një familje pensioniste jo me pensione më tashmë 200.000 lekë, por të themi pensione 400.000 lekë pas reformës së vitit 2015, që i bie 80.000 lekë apo 800.000 lekë dy pensionist me ndonjë kujdestari se mund të kenë dhe ndonjë fëmijë apo por po them këta. Kur shpenzimet mesatare të një njësie familjare në Tiran janë 88.000 lek në vitin 2023. Dhe bëjnë i vetë logarin 80.000 lek për jetes normale, nuk po them ku futen gjithë to, po them për jetesën e shpenzimeve që lidhen me ushqimet, me mirëmbajtjen, se dhe ata kanë shtëpi për ta mirëmbajtur, me pagesën e energjisë, e cila mund të kurset, po prap do paguhet, me ujin të cilat tarifat të rritën dhe ata mund të jenë përjashtuar deri diku, por u kanë ngatruar. Ka elevim ndimës? Po shumë pak të themi se nuk arrin do të bashkit në vetë vete janë në kolaps përsa i përket pjesës ujt, po një tem tjetër më vete. Që që në përgjithsi nuk ja dalin do dhe shfarë bëjnë, mbledin forca dhe njerë, o punësojnë ata që kanë aftësi për të shqitur vetë veten, ose ulin dignitetin, pranojnë para nga fëmijët, pasi dhe fëmijët. Po jo, pse është shumë mirë që para. Jo, nuk është gjë e mirë për sa kohë ti. Po me ca politika sociale. Ja ku dalin pensioneve. Në favor të pensionistëve, por jo vetëm në indeksin lehtësime, në pagesa, në pagesën e taksave, në faturën që vjen, të energjisë, të ujit, në paketën e ilaçeve, ato të domosdoshmet le të rimbursohen nga shteti. Sigurisht. Janë ato. Jo, ka ca që nuk rimbursohen. Po, edhe janë goxha shtrenjta. Gjithmonë duke ndjek procedurën, jam shumë dakord. Do me thënë, të bëhen të gjitha procedurat e nevojshme që mos të abuzojnë, të marrin vërtet ata që kanë nevojë. Me rekomandimin e mjekut, me kontrolet, me gjithçka që mund të ketë. Edhe të shikojnë mundësia një menaxhim i mirë, mendoj, edhe i taksave, edhe i të ardhurave. Pse nuk ja thoni troç këtyre pensionistëve? Po bëni edhe ju një parti politike, se po lulzojmë parti politike. Është partia pensionistëve. Po është partia pensionistëve? O, a dieti që është partia pensionistëve? Po, gjoj për herë të parë. Ulu 4. Është partia pensionistëve. Ka qenë në parlament ai. Po, bra, bra. Dhe çan xhirin deputet, futen në zgjedhje, po si? Shkodrani. Po do më teorikisht ai duhet të ishte kryeministri i Shqipërisë, sepse ka 800.000 vota. Ka 800.000 vota. Po, eksakt. Po ata nuk votojnë për këtë. Po se mos kanë për një program. Po e njohin ata njerë, ore, a e njohin ata njerë, se pyetja shtrohet, a e njohin ata që, do më e din pensionistët që kanë një parti, që kanë një kryetar partije. Po mbase dhe e dina, unë nuk e, unë s'kam bërë një sondazh për të punë. Po që ka bërë kjo për pensionistët, sa vite ka kjo partija që është krijuar? Një 10 vjetë. 10 vjetë? Dhe që ka bërë në 10 vjetë? Se di çka. Ah, mirë, po. Dakor. Po lekët i ka marrë në parlamenti? Po ato i ka marrë. Nuk besoj ti ai kontingjent që marrin lek, po. Po. Pjesa e pensionistëve duhet të thonë një gjë, çdo gjë është buxhet. Dhe buxheti nuk i ka ato lek për të cilat ne mund të dëshironim ti kishte. Pra, lekët për pensione duhet të ishin të paktën dy fishi, por nuk duhet vinin nga buxheti taksave, por duhet vinin nga buxheti i asaj që mësohet sot me të fortë nga kryeministri, informaliteti duhet ishte punuar dje për të prodhuar sot. Deklarimin sigurimeve shoqërore. Dhe nga tjetër ti ngul këmbë që këtu ka lek. Po lek ne dim që ka se po ndërtohet. Ka lek më. Po deri vonë kompanitë që kanë deklaruar, kanë paguar. Por derisa institucionet financiare ndërkombëtare thonë që 45% e ekonomisë shqiptare është ekonomi që nuk duket. Informale. Informale, do të thotë që nëse ne e kemi produktin e përgjithshëm kombëtar 20-21 miliardë euro, domethënë ekonomia shqiptare, ekonomia shqiptare që ka 40 miliardë euro. Në qofë se ti e zbardh ekonominë, 20 miliardë euro, buxheti shtetit nuk do ishte 7 miliardë euro, për do ishte 14. Dhe në qofë se skema sigurime shëqirore, merë nga buxheti shtetit... Në qofë se halla do kishte kapele, po, do ishte turiste. Po, dhe me qënë se... Në fakt, mirë me qënë se nga buxheti shtetit... Një minë të shumë kohë. Nuk është kaq kollaj të zbardhë. Po jo, jo, ne po flasim me matematikë. Që kanë pensionistët italianë? Ja të përgjigjet edhe ti. Qëfar nuk kanë, se kanë punuar më shumë se italianët?
Po, po. Pa tjetër që kanë punuar më shumë. Po, italianët marrin minimalisht 60% pagës kur dalin pension. Po. Shqiptarët marrin 20% pagës kur dalin pension. Prej vitesh nuk janë deklaruar. S'kan pagu sigurime shoqërore kompanitë, desh. Dhe tasmë është ata mund të kenë bonus nga 40 vjet, por nuk kanë as vjetër si punë. Tasmë momenti që po vuhet kjo që po diskutojmë, pasi pjesa më e madhe e shqiptarëve në vitet 90 duke u joshur të punonin pa paguar sigurimet, tashmë nuk kanë vite të regjistruar dhe çfarë po marrin? Kuptoj. Në vend që të marrin një pension të plot, me vite pune po marrin pensionin minimal i cili është aritmetik. Dhe pensioni minimal me 15 vite pune që mund të dalin, 15 vite është minimali i viteve të punës që do të llogaritet pensioni minimal, ata mund marrin këtë lloj pensioni dhe ndaj janë këto nivele. Nga ana tjetër, nuk po them se nuk pati një ose nuk do ketë një efekt. Ajo çfarë po bëhet marrëveshje me Italinë dhe sidomos kur të bëhet me Greqinë që të njihen vitet e punës tu. Dhe në Itali dhe të paktën të vijë një pension çik më i moderuar të saktë asaj, por fatkeqësia është që nuk ka pasur një konsensus politik i tillë që politikanët tanë duhet të akuzohen nga pensionistët, pikërisht kjo partia, por neve pensionistët e ardhshëm. Oj, tërkon tani se tërkon e bëni konsensus për këtë gjë. Po nuk kanë parë një herë pensionistë në rrugë të protestojnë për pensionet e tyre më burr. Po s'kan fuqi pensionistët. Po nëse s'kan fuqi aty në trinë, çfarë të them tani? Pensionistët protestojnë duhet ta kenë te vota faktikisht, jo te rruga. Po te vota ata shkojnë votën qeverinë që duan vetë. Atëre ti thrasin mendjes se kush është ajo që po i ndihmon në këtë proces, pse po e votojnë dhe pse do të votojnë një alternativë të themi për veten e tyre. Nuk po them këtu për dy partitë tradicionale. Pra, këtu e keqja është që edhe partia pensionistëve që është edhe ka alternativë. Edhe pensionistët si çdo njeri manipulohen atë çfarë u thuhet. Po si manipulohen tani, oj tani se vjen keqja se tu lepu si ti ti ke në xhep letë. Sa vite ka që flet media për pensionet? Ja, un pash një pensionist tha, un jam i majtë tha. Po nuk bëhet kjo tha. Nuk bëhet për tha, po ja them tha, nuk na del tha. Pensioni nuk ka ngjyrë. Po këtë po them, këtë po them. Se njerëzit mendojnë sikur është çështje qeverie, është çështje reagimi shoqëror valla. Kur preket opozita atje, që tha na futet deputetin burg, dolën gjithë zonë sheshet. I lë pensionet pasi gjë pa rritje, pa gjë fare, s'dali as tona si fjalë. Po thua, bëj gotova. Pensionistët duhet të bëjnë presionin e tyre siç e bën çdo njeri me mosh, me kulturë, me edukatë, nuk është e thënë të dalësh në rrugë. Rruga është armë fundit e jo, është armë fundit, është armë parë. Rruga e parë është dialogjet publike, rruga e dytë është ato komunikimet që bëjnë se kanë shumë kanale. Nuk ka problematikën e rrugës, e kalojnë çdo gjë politike. Do me thënë dalin në protest. Faj kujtësh o teja të lutëm, faj kujtësh tani. Faj njerëzve prati, mos dil për një qëllim që ke. Po pse pas kanë njerëzit faj? Dil për qëllimet dhe pikesat e tua. Po dakord, po kush imsoj këta njerëz, do me thëmë, si imsuan, pëso imsuan ka i qkeq. Do me thëmë, si pas kanë fajn, gjithmonë për gjitha gjërat fajn e ka popull. Se po të ratrojnë halën e tyre me politika. Kemi 30 vjet. Ose dalin për njëri dhe për tjetrin, të dalin për tjetrin. Kemi 30 vjet. Keni parë në një shqiptar që ka dalë të bëjë demonstratë për ujin, për dritat, për pagat. Nuk është bërë. Po po për të një. Po mirë. Dimir, kjo qeveria, ka që të vështirë na e pas kërka, kur ka shumë resurse publike, ky vëndi yn, që t'ja u japit sa, t'ja u japit sa dhe pensionistëve. Jo, shumë e thjeshtë. Që të shkojnë për shembull, po këtu pensionistët në Brazile po vdesin. Një minutë. Çfarë pengon qeverinë? Që ato lejet për ato sheshet e ndërtimit, t'ja japi drejtorisë përgjithshme sigurisë shoqërore që ndërtoi apartamente, se kanë vajt apartamentet nga 2000 euro, edhe të shesi apartamentet dhe t'ja japi pensionet. Çfarë pengon qeverinë? Po nëse buxheti nuk ecën me logjikë, ecën me logjikë. Çfarë pengon qeverinë shqiptare? Që ato minerat e famshme që kemi, ato naftën e famshme që kemi, ta bëj aksionere drejtorinë e përgjithshme të sigurisë shoqërore. Pa diskutim, por shiko, këto gjëra duhet të ishin përpara, se jo çdo gjë ngelet statike, ajo nafta. I kemi thënë para 20 vjetësh, janë keq përdorur. I kemi thënë para 20 vjetësh. Radh parë një nuk po i shërbejnë atyre që janë aty që po banojnë. Jo më se u privatizuan ndërmarrjet edhe nuk u ristrukturuan. Cilat do të ishin detyrat e një qeverisë? Po i tregojmë ne detyrat në fakt ajo i diver. Se i zonën njerëzit pa punë. E para ndërmarrjet mund të ishin ristrukturuar dhe nuk do të dilin ata me atë pensionin. Qeveria kur merr pushtetin merr shtetin dorëzim. Duke marrë shtetin dorëzim, na bën neve të ditur se shiko, unë e gjeta në situatën e informalitetit apo situatën e qametit, jo si punë e borxheve që tha, por të kësaj dhe unë do ta çoj në këtë nivel. Dhe në këtë moment bëhen të qartë njerëzit, duke qenë gjërat ata mulli gjithmonë lien kështu të nënkuptuar, natyrshëm që kush do të protestojë. Nuk i intereson se i ka votat e sigurta të pensionistëve, prandaj nuk i intereson. I ka pasur të sigurta, por me këtë që ndodhi tani dhe me pjesën që
se cili nga ne duke shprehur shqetësimin, pasi është mirë që qeveristi bëhet presion pozitiv në çdo moment. Po kush takon pensionistët tani? Ai ka tension, ai ka halle me zemrën, me çim probleme tjera, si do dalin protestat tani se edhe kjo që thoni ju është pak si do dalin pensionistët në protesta tani? Po nuk ka fuqi pensionistët të dalin. Po, eksakt, eksakt. Është vota, nuk vota për protesta. Po një sekond tani se janë më kundër tani. Tani i ke parti kur shkojnë atje nëpër ambulanca si zihen atje? Dhëmbërdhëm me ato infermierët, po bëjnë shere lafe sa duash, në radhë rinë me orë të tëra, e kam parë me sytë e mio, në radhë, atje. Edhe zihen me ata aty, po nuk thot njeri një gjë, ja. Nuk thot njeri për gjëndën e madhe. Mënyra për të protestuar edhe gjëndën, si gjëndën? Sa ata dalin atje dhe lujnë domino gjithë ditën, në një kohë që shumë bukur mund të ulen aty të bordura para kryeministrisë dhe para bashkisë. Kjo është punë kulture. Risti pensionin. Ne nuk është kultivuar kultura e protestës, sidomos për moshat, të themi 60 vjeç e lart. Po. Kultura e tyre që vjen nga një regjim i kaluar, është mësuar të ulin kokën, të nënshtrohen dhe nuk është kollaj të ndryshosh këtë mentalitet që ke brenda vetes. Po nuk të shtyn. Qeveria ka të drejtë ka që nuk të shtyn. Ore, e di si tha ai plaku shkret, tha kështu. Nuk i blejmë dot sa një çokoladë nipërve dhe mbesave, tha. Pa le pasaj kur vdes në një nanë, tha. Po prap. Nuk i shkojmë dot për çok, tha se vdiq ai do të shosh një çati çoj, tha. Çfarë di çoj? Pra ai vet po ankohej. Po, nuk është themelet, to nuk janë fjalët e mia, janë fjalët e pensionistit. Themelet janë të sistemit. Dhe unë e kuptoj që dhimbja aty është shumë e madhe, po nuk din si ta shpreh. Mirë, dakord. Kan fëmijë këta? Vet nuk dalin dot me ndash. Po, çfarë po dalin protest? Hadi, se këta nuk është me bo qokon. Po, pra, është me hapur bukë. Ai lan studentët vetëm kur bën protestën? I lan studentët vetëm? Po, pensionistët kanë. Jo, një sekondë, një sekondë. Prindrit e tyre, i lanë studentët vetëm atje, të shpëtoni studentët Shqipërisë. Një pjesë prindrit e po. A, shudet. Në regull jemi. Oke, tamam. Një brez mëson tjetrin. Po, ka një problem tjetër. Edhe pensionistët e arshëm, si këta do t'jenë, do më thënë, këtë po thua. Pensionistët e arshëm, ka një farë. Ka një problem tjetër. Rikin e Evropë, ku t'jun, do martohen me në një pensionistë andeja dhe barën punë. Te pensionet ka dhe një problem tjetër, që ne themi që pensionit me satarë është 18.000 lek. Po? Po nga 800.000 pensionist, 300.000 pensionist, janë nën 18.000, 300 janë sigur. Shumica e këtyre janë ata që banojnë fshat, që ato që quhen pensione rurale. Kuptoj. Ku është 10.000 lek dhe 11.000 lek në muaj pensione. 100.000 lek të vjetra. 110.000 lek të vjetra pensione. Doman, të ndash, me qënë se ti ke jetu në kone komunizmë, po pra, në kooperativë. Po është gabim. Dhe do marrë është pension rural, që i thënë ta pension rural, kjo është një ndarje... Po. Po ka një tendencë për të ekziston dhe një e vërtet tjetër. Shikojmë tani. Ekziston dhe një e vërtet tjetër. 300.000 pensionistë. Ju po e përmendni fare këtu. Po. Që miqën e duan të mirën na e sillin vëmendje, që pjesa më e madhe e këtyre pensionistëve janë dhe patronazhist. Tani ju si thoni ju tani që do dalë ai të votoj kundër PS-s? Po të jetë patronazhist. Normal. Si patronazhist. Nuk del dot kundër partisë. Nuk del dot kundër partisë, jo më dali në protestë ai, e kupton? Megjithatë ai patronazhisti im ishte 20 vjeç, student në fakultetin e inxhinierisë. Është pra pse e gjeta kush ishte? Fati tim vëlla, unë. E gjeta kush ishte dhe po e pashë rrugë kam për t'ia thyr këmbët. Po kjo pjesa e patronazhimit dhe pikërisht atë kulturën e ai do të mbushim mendje aty të votosh për këtë qeveri. Po. Unë do thosha që në gjithë të po diskutojmë çfarë do bëhet për të ardhmen është ende një dilemë e madhe, pasi ajo çfarë po projektohet apo çfarë po angazhohet është shumë e vakët. Çfarë do të thotë kjo që të paktën ata s'kan fuqi? Këta që kanë fuqi që do jenë pensionistë nesër, se kultura e protestës, siç e thash, është diçka që vjen nga halli, nuk vjen se do njëri të protestoj kur ndihet mirë. Momentin që sot njerëzit nuk po mendojnë për të ardhmen, po mendojnë prapë. O Edi, të lutem tani, se ne gjithmonë problemi nuk e fillojmë nga vetja jonë. Çfarë kemi bërë ne për pensionistët? Ti nuk e ke menduar ndonjëherë që ti thuash atyre bizneseve të vockla që njeh? Jo, se pari kemi paguar në regull, jemi formal. Okej, dakord, mirë, detyrimet tona i kemi të ligjëruara që i bëjmë, ose po si kishim të ligjëruara asa të do të bënim. Po atyre bizneseve të vogla, ja më ndiq pak, ti thuash që këtë shportën me produkte, një prodhues i vogël, do t'ja japësh pensionistëve me një çmim minimalist. Dhe shteti, këtë gjë... Nuk është punë dëshirash kjo... Nuk është punë...
që të bëjnë politikat të gjithë organizuar. Është ajo që thotë ajo politikë sociale. Po politika sociale, nuk është. Po pikërisht. Po se bën thjesht biznesi me dëshirë, se po të ishte biznesi e ka. Jo, kjo rregullohet me ligj që shteti ta njohë këtë gjë. Ta njohë si shpenzim, po ta njohë si shpenzim, si pjesa e kësaj të lëshës të mbusur. Tu japin kupona ushqimor thua. Është një nga format, po kupon alternuar format, nuk është puna. Po edhe të Bashkisë Tiranës, sepse nëse ata ankohen që me këtë pension nuk mbyllen dot llogaritë fund muajit dhe shumica e familjeve shqiptare mos kujtohet se mbahet me rrogat e motorinve, me pensionet e pensionistëve mbahet, ëh? Ti jemi realist këtu. Po një pjesë e familjeve po. Po jo një pjesë mirë, jo një pjesë, apo jo? Një pjesë e familjeve po. Një pjesë mirë. Shikoj, nëse do bëjmë një krahasim të sportës në Shqipëri dhe të sportës në Kanada, koncepti i sportës, në Kanada sporta ka 450 produkte, ëh? Aha. Me mos e bëj aman, mos e do na terrorizosh njerëzit. Në Shqipëri janë as janë 40 produkte në sport. Po ti, e rigo, ti e pe kur erdhën kanadezët e na blen aeroportin e ve? Po. A, erdhën pleqt e Kanadas. Ata e morën koncesionin e para, po po ka bërë. Po, pasa e morën kinezët. Tani, ka që të zhuar pleqt e Kanadas, po pleqt e ta, nuk e bëjnë do... Po, ata që blen aksion... Po, janë në orën janë 500 vjetër para, shiko, shiko, shiko. Ata që blen aksion, ata që blen aksionet e kompanin ndërkombëtare, si që që lufte, kemi pas gërmat. Po, mërë, pëse të mëse e marim shumë, pensionistët e Shqipëris të amenin ata sazanin. Se nuk kemi këmbani, nuk kemi këmbani. A e dini që 20% e ushtimeve në botë bëhen nga pensionistët? Po, që të bësh këtë që thua ti, duhet të ngritur fondet e pensioneve private, të cilat duhet të lulëzojnë dhe pasi të fuqizojnë, arrimbëjtë. Nuk i bëjnë pensionistët ata, pensionistët besojnë diku, japin lekët. Pensionet private që ti thua, unë jam pro, jam pro. Por pensionet private rrezikojnë edhe publiket në një farë mënyre. Jo, nuk, se po kanalizuan fondet në këtë drejtim, thotë ose duhet fare mos e çfarë bëhet me publiken. Në momentin që bëjnë pensioni publik është i detyrueshëm të paguhet. Po detyrueshëm do të ngjelet minimal gjithmonë nëse i kanë leku këtej. Jo, jo, s'ka lidhje fare. Po ja, kupton, nuk i kanë lidhje fare. Ne është çështë që them unë. Jo, jo, s'ka lidhje fare. Është tjetër gjë pensioni publik edhe për pensioni privat do futet çdo muaj 5000 lek, 10000 lek, po flas me dietra. Dakor, pra. Te skema sigurimi, nëse ti të del pensioni mirë se je profesor dhe del pensioni mirë në fund, me që se ke bërë këtë stil, po, që mund të bëjë dhe unë dhe Ornella dhe gjithë tjerët, po, më dhe nuk në ndjen fare mua për pensionistin e publike, sta, aty dhe lafdis bëjqa duash, më duhet mua, unë e kam lërë. Ja, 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 ja. Kjo për kjo është, shoqëria o funksionon si e tërës, funksionon me pjesë. Nuk ka lidhje fare. Ajo është vetëm momentin kur i merë pjesë nga shteti. Nuk e prekin pra, janë të ndara, po flasë për tjetër koncept, po flasë për konceptin e reagimit shoqëror. Qofse unë mbaroj punë, si intelektual, si figura, që për se ne praktikisht po kërkojnë që të rriten pensionet atyre që po na shikojnë. Po, se duke paguar ti pensionin e detyrueshëm që shkon në po do ngjelet kash pra i detyrueshëm që ofsi do pa. Jo, pse ngjelet kash? Po s'ka se ka skemën e llogaritjes. Po ç'ka skemë? Ajo do të ska skemë fare. Jo, më ajo ajo varet në qofse pensioni privat i hyn në hak atij publikut e pakson, domethënë ajo përqindja 27.9% që është në total, nëse ajo jep një pjesë sektorit privat, natyrshëm që ajo paksohet, po flitet thjesht për këtë skemë. Skemat janë nga më të ndryshme. Tu po flitet që ajo që tha Enrico për shembull kolona e dytë që quhet sigurimet profesionale apo vullnetare, të cilat si dikur kanë qenë lotarit, bëhet një fond i mbyllur brenda ndërmarrjes, brenda kompanive dhe aty depozitohen lekë dhe ky lek depozitohet në kompanitë e autorizuara për të menaxhuar fonde. Por çfarë ndodh? Ndodh që kjo ka të mira nëse do kishim një shtet pak më llogaridhënës, pak më kontrollues, pasi duhen kontrolluar se skemat e mashtrimit pastaj janë bëjnë kërdin, dhe të japë një siguri se, si që përmënda, neve jemi djegur të gjithë direkt apo indirekt nga skemat piramidale dhe akoma s'na ka dalë ajo e keqe që të besojmë firmat private. Me një farë mënyre, kjo ka të bëjë me atë se sa në përgjithësi politika është e orientuar të aprishin qik qefin bankave për të dhënë qik tregtyre se një të njëjtat lek do jenë, o do depozitohet pra, bank. Pra, shikoni këtë që po them, pra. Pra, nuk është aq thjesht problemi. Aq është kusia, aq është kulaçi. Por ndërkohë ne na kanë ardhur ca lek jashtë kulaçit, miell që s'dim ku ta çojmë tani, të cilat po shkojnë në ndërtim. Dhe gjëja më e zgjuar do ishte që këto lek të futeshin pikërisht në skemën e tregut financiar, i cili do krijonte autostrada më të mëdhaja dhe lekët që na vinë me çanta apo ashtu e kështu, do ishin krijuar autostradat, do ishin investuar në për kompanira dhe do pastroheshin në një formë tjetër. Mënyra se si po ndiqet e pastrimit parave që pranohet indirekt nga ata që kanë detyrën, është e tillë që në ndërtim lekët
janë më të shpejta. Jo, janë më të shpejta, po bllokojnë ekonominë, se janë të ngurtësuara dhe nuk po zhvillohet ekonomia. Qofse keni vënë, ekonomia nuk po rishpërndan dot më, për arsyeun e thjeshtë se ndërtimi nuk rishpërndan. Ndërtimi nuk sjell likuiditet. Jo. Sjell asete, sjell kapital, po nuk sjell likuiditet, nuk sjell qarkullim. Këtu do të bëjmë baballarët. Kjo është. Ekonomist. Pra ti thua që ka një zgjidhje konkrete kjo që mund të diskutojmë në finale, si do të mësojmë këto pensionistët të përdorin kartën e kreditit? E jo, kjo s'ka për të bërë. Nuk bëhet. Po nga praktikë, po kartën e bankës, nga praktikë, kur dalim ne në pension, do fillojmë të përdorim. Okej. Nuk e bëj. Po këto teori që i dhe kartë poshtë apo kështu, janë gjithmonë kështu. Po pra, çështje mentaliteti, çështje e para do të ke lekë në kartë një herë. Kan frikë gjithmonë. Me aq lekë. Po ja pra ja tani po flasim kështu. Se përdorin italianët, po kanë një kulturë sa vjeçare. Po po, kultura. Tani, nëse ty të kalon pensionin bank, duhet i lëshosh një deklaratë nipit edhe mbesës. Po shko të hiqe, të shkoj të një. Marrë pension. Ne pastaj shkon në përgjigje dhe ashtu historirash. Historia tamam. Është çështje mentaliteti, kulture në çdo gjë, se shkollaj flasësh nëpër studio, po. Ti i thuj gjithë ditës prindërve të mi për kartën, asë që merë mundimin të akthej kokën fare, nuk e lidhim fare. Dhe nuk është e prindërit e mi. Ti ke dhe të rinjë që se përdorin. Ti ke dhe të rinjë që se përdorin. Bankat mbarojnë duke bë fushata. Mesazh gjokutaj. Për pensionet? Do thosha që në përgjithësi politika të mos jetë përjashtuese, po të jetë përfshirëse, pasi të gjitha këto që themi nuk i themi për veten tonë, e kemi thënë shumë e shumë herë, të arrit të bëj bashkë gjithë faktorët me qëllimin e vetëm që pensionistët të marrin vesh të vërtetën në para, për arsye se mund të kesh dëshira po s'ke mundësi, dhe e dyta, qeveria të jetë më llogaridhënëse dhe më transparente. Po, edhe unë kështu them. Mendoj që lëvizje ka, dashamirësi ka, hapat e parë mund të jenë të avashtë, po janë pozitiv. Besoj që do ketë edhe rritje pensionesh. Sigurisht jo për të bërë pensionistët qoka, mos mbajnë kështu hallesh, po vetëm për të kalu pensionin e tyre rehat. Edhe edhe unë mendoj që duhet jetë më kontrolluese, më gjithë përfshirëse, edhe më menaxhuese e mirë atyre legve në përcepa që hynë. Oke. Enrico? Unë them shqiptarve, shtërngoni fort gjunjët, shtërngoni fort shpatullat, kujdesoni për shëndetin, që kur të vi moshe pensionit, mos dilin pension, po mundësisht edhe para se dilin pension, bëni nga 2-3 punë, që të keni edhe ca lek, kur mos keni mundësi në aspektin shëndetësor. Si gjithë bota, Arnela, nga 90 vjeç punoj. Për mua, përpiquni të ashtyni sa më shumë moshën e daljes në pension. Mos dilni pension. Edhe nëse ju nxjerrin me pension me dhon, se nganjëherë ju nxjerrin pension se thon. Jo tani, jo tani. Kjo është moshë e pensionit. Qeveria tha që mund të kthehen punë, nuk ka me dhon. Tani është krijuar edhe një mundësi që mund të kontribuojnë. Pensionistët tani kanë një shans, se më përpara ishte që edhe po të hapnin biznes, duhet të paguani sigurime shoqërore. Në një kohë që e merrnin pensionin. Po kjo e autobuzit është premtim elektoral apo do jetë abonea pa lek? Po sa do fitoj nga autobuzi? Po mund të jetë për Tiranën vetëm, ë? Tani pensionistët, jo për pensionistët mund të hapin. Po edhe në këto linjat urbane, sërse. Po jo për Tiranën, është vendimi qytetar. Pensionistët mund të hapin në një biznes vogël. Do të Enrico më duket si ajo pensionistë të Shqipërisë bashkohuni në një farë mënyrë. Po kuptova. Po jo, pensionistët mund të hapin një biznes edhe të paguajnë sigurime shoqërore për biznesin që hapin. Ti punosh, po mund të jesh një biznes deri 10 milionë. Ka një idioti shumë madhe. Po shkëshu që doli i gjithë gjutë aty që e hoqi këtë se dhe ishte budalliku shumë i madhe. Ha, Marion, do dalësh pension? Ne kemi thënë, ne nuk dalim pension këtu. E kam thënë që o mos dalim pension, o mos dalim pension këtu. Se gjunatë dhunoesh në momenti kur s'ke dëshirë më të punosh, se ke punuar aq sa duhet për shoqërinë. Dhe çfarë thot Enrikoa, se Enrikoa është me punon me rezë lazer, nuk si puna ne jemi ne të vdekshëm, nuk kemi si Enrikoa. Tani un po thosha kështu për shembull që po ti isha un kryeminist, po ti isha un, natyrisht që ju do të talleni e diun. Po një aset do ja kisha dhënë si thua këtij grupit pensioni, për shembull kromin e Shqipërisë. Ça para do dalin akromi, do shkojnë për pensionet, sepse pensionet janë plaga më e madhe. Kush oligarke ka këtë kromin? Nuk po ja heq ti tani këtë lokmën? Nuk ja heq asnjëri ton. Po them që çesh gjokutaj. Po them që kromi i Bakri. Po naftën, se nuk i përballojmë dot presionet. Naftën shqiptare do ajet ja pensione, se janë 800.000 njerëz që preken nga kjo, nga 800.000 njerëz me problem shumë të madh, të cilët nuk dihet si gdhien, nuk dihet si ngrysen. Okej. Mirë, do ndalem në hapësirë shumë të shkurtër publicitare dhe takohemi më njëherë në verdikt.
është kthyer në plag. Pavarësisht se është plag prej ujit, po shumë shpesh po shohim përmbytje dhe sidomos në qytetin më të bukur të Shqipërisë, qytetin tim me një fjalë, në Vlorë. Për këtë do diskutojmë sot. Mos po na mbytet gjithë rilindja urbane, domethënë mos është ndonjë plan armiqësor për ta përmbytur rilindjen, nuk e di. I fshimve valltjet? Po ku diun, banizar armiqësore? Ose po na dërgojnë më shumë shi se ç'duhet, ose ku diun ka ndonjë gjë. Këta të Dubajit mos kanë projektuar ndonjë gjë. Është kanë atë që hoqet nga Dubaji dhe ja sollën Vlorës. Po, sa për prishpun. Po, sa për prishpun. Me një panel të mrekullueshëm si gjithmonë, miku i vjetër i studios Bardhazi dhe i pandar Gent Kaprata. Mika jonë shumë e dashur, na fani ju tjerët Ornella Cuci, faleminderit që jeni gjithmonë me ne. Dhe ish vllai im i protestave, ai vazhdon të vllai im, keni bërë divorc, Andi te Pelena, divorc nga protestat. Po kam jam ndarur nga protestat. Okej. Mirë, kjo rilindja urbane që i ka kushtuar shqiptarëve sa lek? 2 miliard. Lek. Jo, euro. Euro, lek, s'ka më lek. Okej, më falj, dakor, të rriqem. 2 miliard lek është pranuar nga media Top Channel, që ka bërë një investikim shumë fort. Ne nuk e kemi të pa, po është... Po shifër zyrtare kjo, apo është mendim, amendësim? Po nuk ka amendësim, duhet që një gazetar ose njëri interesuar ty të marrë ato pagesat që janë bërë nga thesari i shtetit, por para 4-5 vjetësh. Sa bukur është kjo për pensionistët, meqense kishim temën më përpara. 2 miliard? 2 miliard euro. Sa vite? Sa në sa bukë dhe sa kilo qumë është për këtë? Sa përshesh do thuash ti, po. Sa përshesh, po. Po. Sa an sa trojnë? Sa trojnë, po. Okej. Përshesh. Po, përshesh. Po përshesh. Do të thësh, po, as përshesh. 2 miliard, 2 miliard. Do të jetë më tepër, mendoj unë, po të themi 2 miliard që mund të jetë më pak. Jo. Nuk janë më pak, sepse pak Top Channel e ka bërë këtë emision para 4 vitesh, projekti vazhdon, nuk është se për kundra si e zirua. A, ti thuaj, mirë kesh do vend 2 miliard. Kanë vajtur me ko. Po. 2 miliard euro. Po mi, Ornella... po edhe, me thënë të vërtetën, edhe shumë gjëra janë bërë, do me thënë, me është shifre madhe. Po. Tani, ky fati, zi, ka rënë vetëm Vlorës, apo kam patur edhe qytetet e tjera që u prekën nga, le të themi, nga nga shiu. Jo nga shiu, po nga dora e shika, e rilindjes. Un po marr çështjen e ndryshimeve klimatike, edhe po them që po ndryshimet klimatike në fakt janë duke e penalizuar Shqipërinë më shumë se gjithë Evropa. Kjo është e njihet tashmë nga Banka Botërore në 10 vitet e fundit, që është më atakuara nga ndryshimet klimatike Shqipëria. Nga ana tjetër po ju jap vetëm një shifër që 1400 deri 1700 mm shi kemi ne rreshje vjetore në 20-30 vitet e fundit. Nga këto, në Vlorë atë nat është specifikuar 180 metra shi. Pra është pak më shumë se një e dhjeta e rreshjeve vjetore në një ditë, në një 24 orësh. Një hidrovor e ka masën maksimale 120 mm shi. Mm-hmm. Tani, shto faktin që u prishën dhe hidrovorët? Kuptoj. Kjo ishte kaosi që ndodhi apokalipsi shkaku, në Vlorë. Ndodhi apokalipsi, po nuk është e rastësisht me komplet dhe nuk është thjesht pse ndodhi në Vlorë, pse ndodhi në një qytet tjetër. Jo, edhe në Fier ka pas përmbytje. Pa tjetër. Edhe po, në Durrës, sasia e rreshjeve, sasia e rreshjeve, atë 24 orë. Ka pas rilindje urbane. A sasia e rreshjeve atë 24 orësh ka qenë jashtëzakonshme dhe mjaft ju themi për shembull që të shikojnë gjithë që çfarë bëhet sot në Bosnjë, ëh. Jo, pasi viktima në Bosnjë. Dua ta ngacmoj çik Kapratën, edhe në Dubai, nëse ke parasysh një moment caktuar, po. U derdh gjithë furia e natyrës edhe nuk mund të themi për shembull që Dubai është qytet koti ose është qytet pa rilindje, sa është komplet rilindje. Në kuptimin që u mbyt u bë. U mbyt aeroporti. Në kuptim, në kuptimin për cilin po flasim sot, ka të njëjtat probleme si Tirana. Ka një infrastrukturë nën toksore, pra të largimit të ujërave të ndotur. Jo serioze. Se ekziston fare. Ata i marrin, siç janë ato gradacelat që shikoni ju, i marrin me autobot, me qindra autobot në ditë dhe i largojnë. Pra është pothuajse kaq keq sa Tirana. Vlora edhe qytetet e tjera. Pra ka, në kuptimin për cilin neve po flasim sot, është e njëjta gjë, për si Tirana, si Dubai. Tani, për ta ardhur tek ndryshimet klimatike... Ka ndodhur, po ndodhin, kjo është realitet. Ndryshimet klimatike kanë 4.6 miliard vjetë që ndodhin, që kush kryuar toka, klima ndryshon. Jeni shumë sigur për këtë. Nuk ka si mundësi që është proces biofizik po tjerë, nuk e diskutojmë. Kemi pasur akullaja, nuk e dim ku po shkojmë. Pritor se po flasim, unë nuk po them që e ka fajin vetëm rilindja urbane. Unë po replikoj me bashkë bisedusën këtu, duke i thënë që ndryshimet klimatike kanë
4.6 miliard vjet. Neve jemi në një proces ngroje globale, që është s'është një dagjë. Pra, ngroja globale, po, është një fenomen i cili ka që në vitet 80 që e njëf gjithë bota, 70-80 që, që e njëf bota dhe rilindja që ka fuqi, ka 12 vjetë në, në pushtet, nuk e diga. Një sekund, ngroja globale dhe ndryshimet klimatike janë konceptet dhe njëtis strukturë, se në halakat edhe në strukturë, tashe. Do me thënë. E njëtë e njëtë më betë, shajtë. Po jetu ke thënë të njëtë në që, do me thënë. Ndryshimet klimaterike, ndryshimet klimaterike mund t'jene edhe me ftoje. Dikur që e ngroja globale, tashe që e ndryshimet klimaterike. Po i mështë është të shkële diskursit të kastile, ka ndryshimet me njëhershme. Nuk është e rasishme që e ndryshimet klimaterike, po të qënë, ua, po ndryshon klima, gjë e madhe. Në fakt, kjo gjë e madhe, mos për 4.6 miliard vjetës. Atëre nuk është llogaritur ndryshimi klimës kur është bërë lindja. Se ka llogaritur njëri fare, as në Bosnjë, as në Itali. Ato janë dy gjëra që ecin pa në një të kitha, që nuk është se ka në një lidhje të madhe. Rilindja është bërë që të jam i udhejsit një, një profil të lartë për i udhejsit. Lorës ky, apo këshu mu të kishtë ndodhur jo, në që pëse do kishtë edhe Durrësi dhe... Fare, fare, po të ishte prishur hidrovori dhe Durrësit? Ne kemi... Po si prish? Ornella, ne kemi një... Pa ato kanalizimet, ato betonizimet, janë bërë mirë ato, se ku ti unë, duket se kur kjo betoni ka prish pun, bra. Kjo rritikja, kjo betoni... Ornella, kemi një artisti di gjithë shka, që është arkitek, është inxhinier. Po pse e kundra ti? Pse e kundra ti? S'ka nevojë për ekspert fare. Po. Ç'i duhen ekspertët aty? Po jo, mos e me rilindjen urbane janë marrë studio apo jo? Janë marrë studio tani dhe kanë bën sheshin Skënderbeu që jemi gjithë me sy koll nga si por arshivu të Skënder sheshi Skënderbeu një rrebesh kon përfundonte biblioteka kombëtare. Tani nëse doni të jemi më fal. Më falni në prova. Nëse do të jepni përgjigje pa fjalë kësaj. Po. Merrni një foto satelitore, nxirrni në aty të sheshit Skënderbej. Gjysma e sheshit është beton. Po. Gjysma e sheshit është ajo beton modernist, postmodernist që është bërë tani. Dhe pjesa tjetër është të një urbanistik tradicionale ose neotradicionaliste që ka një 100 vjet që kanë zogut që rrotullohet, po ajo është. Atje ku është tradicionale toka e thithuin. Edhe bën një jetë të mirë ose sjell disa element cilësor të jetës urbane, në të gjitha aspektet, edhe midis përfshir veçanërisht mjedisore. Këtë të betoni shikoni, bëjeni foton dhe është qartë fare. Domethënë, është rilindja patjetër ndryshimet klimatike, meqense për të respektuar zonjën kanë elementin e vet, por nuk mundet që ato nuk konsiderohen ato si fenomeni kryesor. Sipas kësaj që ajo po thotë që sipas agjencive prestigjioze ne jemi ndëshkuar nga këto. Po pse? Një sekond. Po të realisht të temi në një fjallë dhe më të shpjegojmë gëndë. Ornella, tha një dëvërtet të madhe, që neve jemi njerëzit, ose shqiptarët, janë shëqëria. Ornella aty, se pyet. Po, Ornella. Pyet, po, oke. Ornella, një Ornella aty. Po, Ornella, po, Ornella. Një shumë dyshe. Ornella në tha që ne jemi, si pas Bankës Botërore e Mosgaboj, ne jemi shteti dëmtuar më shumë nga në Balkan dhe në Europë nga ndryshimet klimatike. Edhe unë ndakordsoj, mirë po problemi është që ndryshimet klimatike, për të ngelur të një term shumë i gabuar, po që për letësi komunikimit po e them dhe unë, ose ngroja globale, ta më të mamë, në thelb ka nivelin e vulnerabilitetit. Ai, ky nivel varet nga, përse pari nga mundësia që ti të goditesh nga ngroja globale, dhe ka kapacitetet abdotuse që ka një shoqëri për t'i përgjigjur ndryshimeve klimatike. Që ne jemi do të kuptim se përgjigjemi dot. Po kemi kapacitete, jo vetëm kemi kapacitete të ulta. Adoptuese ndaj ngrojes globale, por ne dhe i kemi shtruar. Po edhe në Firenze rezik... u përmbyt para ca kohësh. Venecia. Po, Venecia u bë përmbyt para ca kohësh. Pra u lag Venecia po thoni. Tirana, se Venecia mund të kthehet me këto ndryshime klimaterike mund të kthehet nesër në një qytet bregdetar, këtë po themi? Po. Kjo po, këto janë të dhënat prapë të Bankës Botërore, që të referojnë Bankës Botërore, do kthehet, që në 2100-ën e parashikon që Tirana do të jetë një qytet bregdetar. Si do më thonë, do në videti, ku do në videti? Rritja në videti këtë detit. Te kali Skënderbeu. Te kali, ndoshta jo. Jo, te kali po, pak më tutje po, pa tjetër. Ashtu, ha? Do më të bëjmë plash. Në beton. Oke, da e dhe të rrështë. Mos e shqit shpinë, s'ke që do shpinë durës. Nuk do jemi, nuk do jemi 2000. Mos flisni për kulla. Se ndaj janë dhe kullat kaj të larta. Që të mos lagen. Mos lagen. Në fakt, kullat janë me bukur. Ndër të tjera që po e sjellin.
Po. Jo, po kjo është zyarsi, ti prishim shtëpitë e vogla, ti bëjmë të larta që të mos lagen. Po, po prapë do lagen ato se në tokë qëndrojnë. Në këtë rast Andi do thotë prapë që arkitekti i madh. Jo, tha arkitekti i madh nuk e di, përderisa pas ka ditur që me ndryshimet klimatike, bim dakord tash është ngrohtë apo ndryshime klimatike. Jo, nuk kanë, shikoj, ndryshime klimatike duhet ta kuptojmë. Është propagandë të madhe, le të themi, madhës botërore. 4.6 miliardë vjetësh. E kam qartë. Erion, ngroja globale ka 300 vjet. Si e kam menduar për aeroportin e Vlorës, Xhanëm, duke qenë me këtë ndryshime klimatike. Dhe që se për ty e ka këtë. Po, si e kam menduar për të aeroportin e Vlorës, që pëndërtoni një zonë të mbrojtur. Hidrovorë të mirë. Urdha. Bën një shkarkus të mirë. Ku ta bën det? Me pendencë që shkojë të zbresin, urat zbresin det. Ku ti nëse ti? Dhe është përmbytur një, u përmbyt aeroporti Vlorës, ky që po ndodhet apo. Uaj, nuk e keni parë në Afrikë sa të bukur janë aeroportet, pikërisht se janë direkt sa të del nga deti fat vjen aeroport. Të ndërtosh një zonë të mbrojtur që është pjesë e habitatit gjithë natyror që fillon me divjakin. Po mirë, kemi anë lejek vetë tani apo kemi anë njerëzve që na bëjnë si lejek. Ja të shohim si. Po na ikin njerëzit orë. Njerëzit do ikin. Tani dëgjove si tha, tha Ornella një të bukur tha. Edhe në Afrikë tha i bin gjitur aty me aty direkt del jo, nga aeroporti. Jo, si kanë bërë gjitur ata, i kanë bërë më tutje, tani i kanë gjitur. Imagjinoje sa interesante do jetë për 100 vjet, domethënë kjo. Do vish direkt fap në aeroport, nga deti në aeroport. E bukur, si skicat e kryeartistit do të bëhen. Po me këto shtëpi ko tani po pyesim me këto shtëpi që janë derisa të vi deti apo do të mbulej deti? Avash avash. Si avash avash, se se kuptojmë. Sa të kemi shkruar, tash. O po çfarë? Se qeka si mua bet falli. Do të pas kanë faj kanalizimet se pas kanë faj. Ndërtesa që janë ndërtuar si banka botërore veç falli. Si për kolektore nuk e pas kanë faj. Po ekspertët që e thonë kshu kaq lehtë betonimi aty se pas kanë ne po presin 2100. Po tash mund të thuhet që do vit Tirana do bëhet për detë Tirana. Po jeni atë lutem, me seriozisht. Po me seriozisht. Nuk po dëgjohet se tha Andi një gjë. Atë nuk pas kanë faj ndërtesa që ndërtojnë si për kolektore, nuk e pas kanë faj ja, ekspertët ke pyetur. Nuk e pas kanë fajn kanalizime, nuk e pas kanë fajn ato që pastron urat e bardha dhe zeza, ku ta dinë. Qartë, qartë. Që kemë në dorë të dushim klimatike. Tani, kush është problemi në Shqipëri? Shqipëria është një vend që e ka bekuar zoti me ujra, me shumë ujra në toksor dhe shumë ujra si përfajtësor. Ne kemi një problem si që për çdo bekim që na ka dhënë zoti, e kemi keq menaxhuar. Njësoj dhe këtë aspekt. Ne nuk kemi ditur asnjëherë, në po themi 30 vjetët e fundit kanë qenë një periudhë kaotike në këtë menaxhim, nuk e kemi menaxhuar dot këtë bekim. Dhe kësaj ne mbytemi respektivisht çdo 2 vjet nga Drini dhe çdo 3 vjet nga Vjosa. Shto pastaj dhe përmbytet fundit kështu si kjo, që nuk kanë të bëjnë as Drini, as Vjosa, por ka të bëjë keq menaxhimi i hidrovoreve të qytetit apo i gjithë menaxhimit të kanalizimeve. Kush e ka fajin për menaxhimin? Nuk kush e ka fajin për këtë? Domethënë janë pyetur siç duhet ekspertët, nuk janë pyetur ekspertët, kanë vendosur njerëz që nuk kanë fare kompetencë dhe njohuri për këtë gjë. Tani të kalojmë pak tek hidrovori, po pa ta lëmë pak të qeshur dhe të shkojmë në realitet. Të kalojmë pak tek hidrovori. Realisht një hidrovor e ka kapacitetin 120 mm. Po duhet pastruar dhe hidrovori. Përveç kësaj, përveç problemit, po duhet të ndërtosh një hidrovor të dytë. Po do shkojë po një hidrovor të dytë kapacitetet. Ja, pra, se po shpjegoj atë. Po duhet të na thotë që këta që kanë fajin nuk kanë dashur. Pastaj shkon ku të duash ti, po të mbaroj dy fjalë sa për të sqaruar. Po patjetër. Pra, një hidrovor e ka kapacitetin 120 mm. Tani kur bie 180 mm-shi, respektivisht është 6.5 metri. Që është problematik për të menaxhuar. Me centimetra apo me milimetra, se vura. Siç të paktën e kemi parë në media, se nuk është se do bëj nuk mund të bëj ekspertë në këtë fushë. Po siç e kemi parë në media, kemi parë që sasia e mbetjeve që kishin ardhur afër hidrovorit ka bllokuar në një farë mënyrë funksionimin e njërit dhe mbi kapaciteti që i është dhënë dy të tjerëve i ka djegur në moment. Dhe e gjithë kjo amudhi, le të themi, e funksionimit të sistemit rrjedhës, të kanaleve rrjedhëse të qytetit, ka sjell atë apokalips në Vlorë. Po me Tiranën, jo, nuk ndodhi vetëm me Vlorën, na shkoi dhe Tirana cip më cip. U fut, na shkuan të gjitha qytetet pikërisht për këtë, sepse sasia e rreshjeve ishte jashtëzakonisht shumë e lartë. Nga njëra anë dhe nga ana tjetër ne nuk kemi kapacitet. Por zoti ka faja se diskutoj unë. Dhe nuk e ka këtë punë. Unë do ta jap gjysh në një ditë atë. Tani se kam tek ajo. Ne e kam tek bash. E kam tek të tjetra. Kapacitetet tona nuk janë akoma. Edhe për plerat. Edhe për plerat që digjen mes qytetit, zoti e ka. 10 ditë që rrin plerat mes Florës e ka zoti Francis, që nuk fikë vetë. Po zoti e ka që s'lëshon një rufe mua tjetër të mbaroj punë me një. Zoti ka fajin. Për plerat edhe për me menaxhimin e përgjithshëm. Nuk bie shi në korik për shembull, të fiken vet. Po ato plerat aty. Edhe kjo, edhe kjo është. Tani un kam një merak tjetër. Ndërkohë që sot për shembull kishte një gjysmë kohë me diell. Po. Çau bë sot o vlla. Për kohën me shi që mund të vi më mbrapa, se
Po sigur ti shkundi brekët zoti prap. Ku tim neve çaj nati kam ne. Fut edhe një tjetër me prap do mbytemi. Po presim raporte. Ka shumë të drejtë aty. Nisë po un mendoj se provoja dalin nek ne duke paguar dëm shpërblime, se sa do argjonin po ti rregullonim gjërat që të bos DJ Pomba. Shikom në fund kanë përshtypjen që qytetarët e Vlorës kanë hedhur në gjyq gjithë bashkinë Vlorë. Shumë mirë. Kjo është një gjetje e jashtëzakonshme. Shumë mirë që sot kanë menaxhuar tenderat në Vlorë, janë hedhur në gjyq nga qytetarët e Vlorës. Po shumë mirë. Më në fund kanë marrë lekë për tenderat ato. Ato legët që kanë marrë paguajnë qytetarët tani. Dhe ky reagim, sa ka qenë dëmi, sa ka qenë dëmi në Vlorë protestave dhe për te gjithçka. Shumë mirë, shumë mirë. Po do ta fitojnë gjyqin është ide. Do ta fitojnë gjyqin. Do ta fitojnë gjyqin. Ministri, qeveria këtu në gjyq sepse kolektorët janë investimi i qeverisë shqiptare, që nuk është bërë një kolektor me sa pas informacion në Vlorë nuk është ndërtuar. Janë dhënë 16 milionë euro nga qeveria shqiptare për ndërtuar kolektor në gjithë Shqipërinë, kurse ky i Vlorës nuk është bërë. Dhe e dini pse? Jo. Do të hidhet në gjyq qeveria. Është bërë projekti, është gjend financimi në 2013-ën me qeverinë e kaluar dhe kryetari i bashkisë së Vlorës refuzonte, po flas për vetëm për pjesën e Lungomarës si një fund, ha? Qartë. Ka refuzuar kryetari i bashkisë meqense ishte donte ta bënte ai tenderin. E ka bërë qeveria, po ta bëj ai. Në fakt se bëri as qeveria, e bëri ai financiatori që më duket se është Banka Botërore, por nuk jam i sigurt se kanë kaluar më shumë se një dekadë nga kjo histori. Pra, sot Vlora ne mund të japim 20 përgjigje. Njëra prej këtyre përgjigjeve është sepse ish kryetari i bashkisë Vlorë nuk donte të zbatonte një projekt ose të lejonte një projekt që finalisht nuk do kryetari, po edhe qeveria i bindet kryetarit. Rama nga ata që bindet në kryetari. Jo, Rama, jo, po flas para 2013-ës. Po sot pse s'është kryetari i bashkisë atëre, financimi mund të jetë akoma, unë nuk jam një nuk e di. Di që në 2013-ën, kur unë kam pyetur, më kanë thënë që po, ka dalë dhe financimi. Por ne si ishin dëmet në Vlorë, si ishin dëmet? Të jashtëzakonshme ishin dëmet. Të jashtëzakonshme, apokalips, domethënë njerëzit që na kanë marrë telefonat do vit nga Vlora. 5 cm, po uji vajti mbi 2 metra. Sa minuta shira? Sa minuta O zotri, nuk ka rjet. Tani ne mos të tregojmë prallë këtu. Njësoj si në Dubai që na the ti, por në Dubai e dini, marrin edhe i largojnë mbetjet edhe të ngurtat, por veçanërisht këto të lëndë. Si nuk ka rjet më? Po aty deti afër më. Po s'ka punuar pra janë. Nuk ka rjet, po derdhet në rjet, po aq është fuqia aty, nuk është menduar. Po ishin ndjekur dhe pompa të zeza, jo elektrike. Po pse nuk kishte dieni kryetari bashkisë ishin ndjekur pompat për shembull? Apo e mori vesh Kurashiu? U doja ti, u doja në vend. Kjo është nuk ishte të gjëra ma qatë bëndë. Udojgjë në vënd ato, udojgjë në vënd. Nga që morën bigarkese dhe udojgjë. Nga mbi kapaciteti pa, dhe ata u detyruan ta fitin. Po në Tiranë, çfarë udojgjë në Tiranë, se edhe Tirana ishte katastrofë. Shiko, kam unë një shkrim. Jemi duke thënë të njëjtën gjë, që qytetet tona të rilindura kanë problematika të mëdha në kanalizim. Ai shkrim e ka titullin. Ai shkrim e ka titullin. Ka prata të lutem. Të themi tre gjëra për përmbytjet, derisa të përmbytemi prapë. Pra është e sigurt, po ky mo ta gjej ndoshta këtu. Po tani çfarë ndodh? Ornel, pra ne do përmbytemi gjithë jetën nëse nuk rregullojmë, ti e ka më shumë bukur, më fal vetëm 10 sekonda. Dakor, po. Ne duhet për ka tre faza zgjidhja e këtij problemi, në afatgjat dhe makro. Po. E para ne duhet fillojmë të mendojmë që të minimizojmë përpara se sa përmbytje të ndodhin, dëmet që mund na vinë nga përmbytja. Këtë e bën planifikimi. Njerëz si unë, edhe kolektivi. Po po. Po pra, okej, okay, njerëz si ne, nuk e thash në kuptim, e thash në kuptim njerëz si ne, që merren njëfën, bëjnë planifikimi, bëjnë këtë gjë. Pa. E dyta, na duhet një ekipe në çdo qytet që të përballojnë përmbytjen ose një fatkeqësi tjetër natyrore. Mm-hmm. Një ekipe që të ndihmojë njerëzit në momentin e caktuar. Pra të ndihmës ndihmës së shpejtë, ose emergjenca, le të thini emergjenca. Gjatë tërmetit, dhe e treta, gjatë përfaqësuar te kjo. Ne treguam edhe gjatë tërmetit që emergjenca civile nuk ishin në gjendje të përballnin emergjenca civile në Shqipëri, ëh. Po pra, nuk kemi ja e tregoj Vlora. Tani faza e tretë mund, na do shkrim, është që të ri marrim territorin në kontroll. Dhe kjo fazë e tretë është shumë e lehtë nëse fazë biles dhe e dyta, nëse fazën e parë e kemi bërë siç duhet. Në këtë kuptim ne na duhet për së pari planifikimi i dashur. Ne jemi grumulluar gjithë Tiranë, Durrës dhe në fashën bregdetare, që është në të kundërt të nevojave që ka Shqipëria në lidhje me qoftë edhe me ngrohjen globale. Pa. Zonat më të dëmtuara nga ose më bregdeti. Të është bregdeti dhe qytetet e mbi ngarkuara me popullsi siç është Tirana, Durrësi ose qytetet me densi shumë të vogël siç janë gjithë qytetet. Tani ç'është bërë keq në pjesën e kanalizimeve? Nuk ekzistojnë. Në Tiranë për shembull ka rriete që shkojnë paralelisht me njëri tjetrin. Pra është rrjeti kanalizimi Mujsjellësit i viteve 60-70 që ka krijuar në kohën e shokut Enver Hoxha. Është rrjeti i sapo ndërtuar dhe nuk dihet nga të vjen uji. Pra ka një lëmsh.
ka një lëmë sepse... Do njerë mund pime dhe ujtëzine, këtë po thua? Po pa tjetër, jo në njerë, ne shpesh herë pime. Jo, mos hapim kaq shumë panikë. Po jo, pra se është panikë, do nga ana tjetër duhet të specifikojmë që po i njëri u mendon se ti më njëri në Tiranë. Jo, nuk pi po lajmë, jo, pra tash se po nuk pi po lajmë pak, ne do të qesh me ujë kanalesh tani nuk është mos hallakani. Deklaratë se kemi jemi para një pjesë njerëzi që edhe në një farë mënyrë i ka panikun nga kjo gjëja që deklaron këtu, po. Ajo që themi është që po 23 banorët që nuk e din banorët. Ma thoni. Po 23, jo, që pinura Azizda nuk e din. Me të thënë të drejtë, dhe shqyshyshe nuk e din se nuk do. Kemi dy lloj kanalizimesh, të viteve 70 dhe viteve 90. Ato, duke qenë se janë të coptuara, pjesë-pjesë, ashtu janë ndërtuar, mo, segmente-segmente, që duke të shudi, ashtu është ndërtuar. Nuk ka një rjetë, sepse ne, nuk, ne sot që po flasim, po fusim një kullë në një vënd caktuar, duke futur atë kullë në një, ose në palat, mo, të thjesht. Po, prishim diçka. Sa po kemi futur, jo, pa jo është me vogla, po sa kemi futur një popullsi prej 20.000, 2000 banorësh. Duke futur 2000 banor në një zonë caktuar që ka sikur rrjeti të jetë i shkëlqyer atje, është llogaritur për këta 50.000 që ishin. Po shtove edhe 2000 rrjeti i. Por janë në rregull me këtë nga ana tjetër. Pra, jam fal Cornel, një sekondë ta mbyll konceptin edhe patjetër nuk flas më. Pra, neve ky është problemi. Nëse debat po e bëjmë tani, po e bëjmë monolog. Jo, më jo, patjetër. Okej, po tani se kur ka kontestime. Jo, s'kishte kontestime. Do nisë një test të re, prandaj. Do nisë test të re. Prandaj edhe nuk e lash, ose nuk nisa test të re, isha plotësisht me këtë tënde. Okay. Dhe them që në 2021-shin Tirana është me 23 banorë në ditë. Po ja 2021-shin sa të mbajmë mend se shifër tani. Këto janë gallat apo nuk po vim te këto? Me pra, 23, Tirana po rritet. Cila gallat më buri dhëu se po vjetë ti ajo të tash mos kimani ne kundërshtimi. Po ja, nuk ka 23.000 banorë në Tirana. Çfarë po them? E dëgjon çfarë po them? Po të dëgjova dhe po them se po shtohet çdo ditë me 23 banorë. 23. 23 banorë në ditë. Ka 23 banorëve, nuk ju është përshtatur në asnjë moment as yrat e zeza, as yrat e bardha. Ornel, jemi duke thënë të njëjtën gjë dhe ti vazhdon të kundërshton. Po të kundërshton, po sepse ka lidhje me tjetër gjë ajo, numri i banorëve. Tirana është rritur në me qarku Tiranës, po nuk mos na fut te kjo. Tani 23, nga vjen kjo? Po do flasim për se the që mund pimë edhe ujë të zi tani. Unë them që ato janë aq të amortizuara poshtë dhe aq në kohë tek lagja ku jam rritur unë, që është pazari i ri po nga krau tjetër, te kopshi 19, për shembull, kur kemi dashur të bëjmë një pjesë të rrugës ne banorët bashkë me një investitor, me një kështu ndim. Arritëm gjetëm në tubacione të kohës së zogut me qeramik. Po pra, kuptoni domethënë ata po jeqin ato, ç'është vërteta se e di unë. Okej. Okay. Pra po jeqin, po jeqin. Tani ky është pati keq Ornela këtu. Po themi po. Ka prata këtu se monopolizove komplet bisedën. Ornela dhe Andi, tani këtë fat të zi e ka Tirana, e kanë të gjitha qytetet. Po mos harrojmë Shkodrën, po. E kanë të gjitha qytetet. Po Shkodra ata po kanalizimet tona janë. Po Gjirokastra, të gjitha. Ornela të rri një moment Shkodrës, se ky lindjes urbane sa ka ardhur debatin e parë kishte me Kinema Millennium, ndryshoi fasadën, ta bëjmë nga kështu, ta bëjmë gjyrë lart i përshtatim me lindjet. Fillojmë ndërtojmë kullën duke stresuar njerëzit me lloj se ky është modeli ti për fatkeqësi. Sa ka ardhur ky? Ky vetëm te fasadat e kabinetit, te kullat. Ky është vizioni. Se ti po e mohon që në Shkodër po hidhet një Tiranë, një Tiranë që të jetë më vizionare. Po betonohet Shkodra, po betonohet kudo. Këtë se them dot, po bëjnë projekte shumë të mëdha. Po Shkodra nuk toksohet asnjëherë. Si eksperte, Ornel. Një përmbytje mundohet në Shkodër. Unë jam shumë dakord me këtë pjesë, që e gjithë rritja urbane në një farë mënyrë ka shërbyer shumë si një make-up që i është bërë në qytetet betona, i ka bërë shumë të bukura, patjetër, i ka bërë më të vizitueshme. Se Gjirokastra është bërë e bukur, tani se gjynata. E ka rritur në mënyrë të jashtëzakonshme numrin e turistëve. Po. Po. Tani gjynata mos. Po ndërkohë telat që ne na kalojnë në kokë e shikojmë në çdo vend, katastrofë. Dhe njëta gjë ndodhet edhe çfarë shikojmë në ajër, e shikojmë edhe pllakat që shtrohen. Është e njëjta situatë. Mas shiu ato fillojnë shqepen të gjitha pllakat e këtë po po shkruaj te kanalizimet e ujërave të zezat të bardha dhe tek telat që ne kemi në kokë. Pra, e gjithë ky make-up që u bë me gjithë këtë investim të jashtëzakonshëm, po nga njëra anë ka dhënë një efekt shumë të mirë në zhvillimin e turizmit, na ka rritur vizitueshmërinë e qyteteve, janë shumë më tepër vizitorë që e vizitojnë Shkodrën patjetër. Edhe Gjirokastra është tumblas me. Por, të thuash atë që është, tani kjo është dietë. Është tumblas nga shishiri lindjes. Po nuk vimë njerëzit për Gjirokastër, ka se patjetër. Tash janë lokale plot me turistë. Por janë shtuar kanalizimet në pazarin e Gjirokastrës? Jo, këtë se di unë. Ah, pra, po këtë pra do kur kaloj kanë na sipër, nuk kanë na poshtë. Atë se në një moment caktuar në Gjirokastër ky fajtor i madh zoti i hedh 180 mm shi në 24 orë. A menaxhohet do Gjirokastra? Jo.
Po kush është detyra e kryetarëve të bashkisë? Të lutem, kush është detyra e kryetarëve të bashkisë? A kanë për detyrë këta kryetarë bashkie mos dalin me telefon thotë kujdes se do kemi shi sot? Po të rregullojnë të gjithë pjesën e këtyre edhe kolektorëve, edhe këtyre pompave mos digjen. Po qoftë edhe ti lën grupet e gatshme në gatishmëri të plotë mos. Jo, në fakt detyra e kryetarëve të bashkisë nuk është thonë para lajmërojnë që sot do bëjë shi se bën stacion meteorologjik. Absolutisht, po. Të menaxhojnë qytetin, të menaxhojnë patjetër këto probleme në kohë. E di këtë detyrë kryetari i bashkisë Gjirokastrës për shembull? Këtë nuk e di. Ai po thon se kjo se do të thon. Kryetari i Bashkisë Tiranës e thot gjithmonë. Po. Që keni kujdes se do bjerë shi, dhe të tortallen me këtë gjë. Po. E pastaj mbyten. Është pikra e ishte njëri që ka dhënë 1.8 milion metra katror leje ndërtimi ai beton. Po mirë, mirë, s'po them tjetër gjë. Sa sa ishte? 1.8 milion metra kilo. 10 milion. Po si ka dhënë ai pra? 10 milion metra katror. Vitin e kaluar flas. I jep këtë ja, nuk i jep fare. Tash ta japi moral ai se çfarë do të bëjë para se futen bën. Nuk i jep fare Rioni, i jep Rioni fare, i jep këtë ja ato po lëre tash. Mos ai nuk është për ashtu. Ua gigante është bënai. Është vërtet. Kaq vite që nuk po është kryetari i bashkisë. Po do shkruaj, ai shkretari bashkisë pikërisht për këto, për kanalizimet, për gjërat e tjera. Jo, zotri, jo, jo, jo. Ti do menaxheri. Ti do të menaxhoj pikërisht këto. Bëri Ornella, bëri Ornella një pyetje, Ornella tjetër tani. Tha që kush është detyra e kryetarit të bashkisë ose ai di kryetari i bashkisë? Këtë po them. Duke e tani kryetarët e bashkisë kanë 12 vjet që u ka marrë gjithë kompetencat urbane. Zoti Rama dhe arriti deri aty se po jep lehet në vetë këtu e thon. Pra ata janë totalisht të shkëputur me atë telefonin në dorë, thjesht bën një tender të vogël, vin anës aty bën një nder, kështu pse në kuptimin për të bërë punë publike, jo vetëm që si lëkush, por edhe s'kan as para. Gati 100 milion euro të ardhura vetëm vjet nga ndërtimi. Tani një sekondë, se ka dhe një gjë. Vetëm nga ndërtimi. Po ka një gjë që bën kryetari i bashkisë, është shërbimet. Po. E ka 100% funksion të vetin, po marr mbetjet. E ka 100% funksion të vetin. Është e paimagjinueshme në asnjë vend të botës që punën e kryetarit të bashkisë të shkojë ta bëjë ministra e mjedisit natën, siç bëhet në Shqipëri në 3 muajt e beharit për bashkitë që janë bregdetare. Kë po akuzojmë tani në kryetarin e bashkisë apo ministrin? Pse s'është puna jo? Bashkë që janë nuk i monitorojnë dot. Bashkë të tjerë janë ta ose nuk. Pra kush e ka fajë? Është shumë mirë që rëndsi ka kush e bërë, si kaç punohet tani tani se nuk e mundon. Po pse nuk e monitorojnë bashkitë? Le pas ai kërkon llogarinë bashkisë. Edhe njëri tash. Edhe kur punohet tani shoqërinë, po punojnë qytetarë. Ja, pra kjo është puna. Po punon po bëk ka keq. Në fund ditës. Basë duhet punuar më pak. Tani të dërgojmë edhe ministren e infrastrukturës sipas kanalizimeve, se kjo ka ngelur ja pas. Ktu ka një problem, ka një problem, po ju them unë, që në fillim fare, Zoti Rama ju thash mori gjithë kompetencat e bashkive, sidomos këto urbane. Po. Unë kam artikuluar shumë këtë tezë, pa kush e kuptonte. Dhe erdhi pas 10 vjetësh, 12 vjetësh që kryetarët e bashkisë janë thjesht kukulla. Ja, jo njerëz të mirë, jo njerëz të këqij, s'po ju fare. Ne s'do të bërdhëm. Absolutisht asnjë gjë në dorë. Kemi rastin e Pierinit në Lezhë, që kur ka shkuar atje ka punuar. Po ka është thyer mes. Po dhe ka ndryshime në Lezhë. Tani dhe nuk gjen plera në fshatrat e Lezhës në asnjë përmbytje. Ore, kuptoni apo jo, nuk është kryetari i bashkisë, nuk është drejtori komunal i Banesës. Ora, ai rinë këmbë aty tani më vjen keq se ka bashkisë, është njëri politik, merr vendime. Jo, po. Dhe ai vlorës duhet merrte vendime me këto parat e rilindjes urbane që bëri sheshin Lungomaren të bëj kanalizim mujësiel, supozojmë. Një lushnjës do bënte ku do bëj një gjë tjetër, ky një gjë tjetër. Mbase nuk e di. Fakti që është koncentruar, si nuk e di, po ja mori lekë. Po ju ja keni thënë atij, po mbase nuk e di mos ai nuk është ekspert i kanalizimeve. Po të mos shkoj kryetar bashkie pra? A, dakord. Edhe njëra ai ka marrë për sipër. Nëse nuk e di, të mos shkoj kryetar bashkie. Sa i ambasador ka qenë? Po ai erdhi ai ambasador shumë i respektuar. Absolutisht shumë respekt. Nuk e di punën tash, nuk e di këto probleme. Po nuk po merrem me kryetarin e Vlorës, po merrem me gjithë kryetarin e përgjithësisë tash. Po ne diskutojmë, ja po di se 100% i di, se s'ka nevojë se një sekond i ka aty e mëson. Për një sekond. Edhe ku se di si ka bërë vetë u, e di. S'po marrim ata në gjyq. Ne po marrim në gjyq. Këtë rilindjen urbane që është propaganduar si gjëja më e bukur dhe unë e kam duar trokitur dhe e vlerësoj. Po. Se qytetet tona ishin një zgaravin totale, po. Dhe kjo duhet pranuar publikisht. Po tani çaja? Janë? Po. Tani po tani të kanë sot gjëra të bukura për ishme, dhe beratin e tanishëm, beratin e djeshëm. Po çapo tallesh ti pse ka se ti krahason bregdetin e Vlorës para Lungomares me Lungomaren? Po ti krahason Lungomar atë me Konverit. Jo, me 2 miliard euro këtej në xhep, po që mund t'i bënte shpenzime. Për kosto jam me ty unë. Për kosto ka dhe ti marri me ti nxjerri. Se kam të kosto afare. Kosto ti ajde ti nxjerri. Edhe një herë. Po që Vlora ka ndryshuar në një masë. Ka ndryshuar çfarë? 60-70%. Po për mbytka. Njerëzit jetojnë keq.
Po u gënaq kanë turistët. Po jemi dakord New York nuk jetojnë edhe këtu. Po edhe këtu jetojnë më keq, jeto kanë keq. Çfarë do të thonë amerikanët se marrin vesh nga kanalizimet tani gjitha vendet e botës përmbyten. Kur bie shi, në Rom bëhet, kam qenë vetë në Rom kur vetë niveli i ujit. Çfarë do të thonë që s'din romanët të bëjnë Rom. U përmbyt Dubai sapo e tham. Po sa ju e thash kur bie shi u bie, nuk e kam tek ajo. Unë kam tek tjetër gjë. Ne jam dakord që të bëjmë kostot. Po. Siç thua ti. Jo, jo, us po flas fare për kostot. Berati. Edhe një herë, që kanë ndryshuar Gjirokastra, që kanë ndryshuar Korça, që kanë ndryshuar Fieri, që kanë ndryshuar një pjesë e Vlorës që po s'ka kuptim fare që po thuhet. Çfarë do të thotë? Të bëj një pyetje on ty, të bëj një pyetje. Kanë ndryshuar për qytetarët, jo për mua. Unë dal qytetar, po ti më thua turist, jo për qytetar. Kjo shkon në Korçë, unë s'vete fare. Erion, të bëj një pyetje. Unë dal çdo darkë dhe bëj vrap nga liçeni. Po. Perfekt, Rama e bëri. Rama e bëri. Ka ndryshuar në mënyrë të jashtëzakonshme. Ka ndryshuar. Dhe mos ajo pjesa ku kanë po banner kanalizimet ose është banner, është e vërtetë. Ky është problemi. Banner dhe ka insekte pa fund. Ne do të bëjmë një qendri. Mirë është të shkojmë dhe pak më poshtë se kaq. Ne këtë jemi duke thënë këtu. Po. A kemi bërë një mrekulli me Shqipërinë në vitet e fundit? Kemi bërë. Po të shkojmë pak më poshtë. Një rrugë nuk ka pasur për të ecur. Më fal të rri pak. Ne sasia njerëz që shkojnë në liçeni është me mira. Po të paktën është bërë gjithë investimi, të paktën mos vije euro buri thau. Ore, po prisë po më. Po kërkojmë. Po merrem me gjë kështu, po kemë harruar, po harrojmë që po kafshohet ai parku liçenit, po ndërton kullat mund në zemër të parkut. Ku more? Ai oligarku aty. U siku aty, te mbrapa stadiumet pra, sa është spondërtoj gjithë ato palatet lartë. A i mbaroj ato burdi, e me vones. Po ku shoqëria civile të bërtasi për këto? Që shoqëria civile ka qenë në fillim fare betejës luftës të parku. Okay. Atëherë kur qoshim e kundër betonimit parku, të ju, Partia Socialiste, që a i një rilindja, na shikon e shu si UFO, që janë këta që pëngrije kundër parku të lodrave. Ne kemi që kundër betonimit të rrasë. Si shto dhe rioni sot. Dhe soli policinë zëtria bashkjake. E gjithë policinë duke u marrë me aktivistët të shëqirë civile. Dhe, dhe prej ati momenti ka filluar, betonimit Tiranës në mënyrën më... 100% kundër betonimit, 1000% pro gjelbrimit. Po. Ku është ky pylli orbital? Le të flasim kështu se këtu po flasim për aromat. Mi tani, a po kjo është histori interesante kjo e pylli orbital. Po janë 2 milion. Orela, ti ku janë 2 milion pemët e lalit? Se ti ja ke kanalizuar. Po do të bëj një llogari është interesante kjo se do të bëj një llogari ku mbillen 2 milion pemë. Po ja e di se po të marrësh ditën e mbjelljes në Shqipëri nuk delit, bien 200 pemë në ditë. Kemë marrë skemi. Nuk del llogaria. Ja se po të përgjigjet Orela. Ku është ai parku botror që do bëhet te bulevardi? Ku janë gjurmat e këtij parku botror? Ku janë? Është ai betoni pra që po mirë, mbas sa do bëhet. Lajm kalamajt. Thon, është. Këtë jemi duke thënë. Pra, a është mirë që është investuar? Nuk, pylli orbital është pastaj kurora e gjetë vërtet qytetit, është një fantazim vete, po. Se edhe praktikisht po të marrësh numrat dhe të analizosh. Mirë, që janë mbjell pem, janë mbjell. Nuk e diskutoj fare, për mendimin tim. Unë se besoj. Po që janë mbjell se kanë mbjell vet. Me dorën time kanë vajt, kanë mbjell ulli. Po, po kanë mbjell unë ose kanë mbjell njëri në këtë vend. Por, nga ana tjetër. Kusht kanë mbjellur asnjë. Po më mos shumë kërko atë. Par zoti në shkollë. Nga ana tjetër duhet të themi një gjë. Ato mbjellën për fundin tani, mbjellën. Po çali dhe ka pse ti mendon se unë po e them Kastil? Jo, e kuptoj. Vetëm se fillon ja ka mbjell edhe pak banazieshi, kush ka mbjell më shumë? Ka fiksim mi patjetër. E ka fiksim. Po nga ana tjetër po them që do duhet në patjetër të bëjmë ca llogari kur dalim bëjmë deklarata. Për shembull, mbollëm si vjet në 1 milion pemë. Bëjmë pak llogari nga kur deri kur mbillen pemët. Po, në fund të marsit nuk bie dot më pemë. Gënjeshtre bardhë. Pra në këto ditë gënjeshtre bardhë. Pemë të mbjella është çiksi. Gënjeshtre bardhë nuk i pish. Ku shitoj nga kjo? Gënjeshtre bardhë. Gënjeshtre bardhë thuhet kur ti në mënyrë që kush vjen më mirë. Po oazi Farkës, ku është oazi Farkës? Në Farkë është shumë bukur është bërë. Shumë bukur. Është betonuar Farka. Është shumë bukur. A është betonuar Farka? Ka një shëtitore, është bukur. Ishte një park. Ornela, e di çfarë për përshtypje këta turistët, Andi, këta turistët që vinë, ju duket Shqipëria një vend i bukur më? Se ne ndoshta jemi mësuar edhe nuk na pëlqen. I bukur është Shqipëria. I duket edhe Tirana i duket një qytet i bukur, e kupton? Po ne që jetojmë këtu. Kjo është një gjë që edhe ne duhet krenohemi çikse. Për sa kohë në sytë të turistëve duket Ornela, Ornela ne jetojmë për diçmërin këtu, si thosh, vjen turisti. Po kjo do të thonë që duhet të kërkojmë llogari për pse s'ka kanalizime. Jo, okay, turisti vjen 2-3 ditë ikën. Ne jetojmë për ditë Tiranë. Ne jetojmë për ditë stresi. Pra nuk dukemi ai vendi i fundit i botës. Ne jetojmë dotjen për ditë jetojmë. Pse ndihesh mirë në fakt? Urat, betonimin. Po bën të ndihesh mirë se mua për ish vërtetë nuk është se pëlqen shumë Tirana. Po. Unë s'pëlqen shumë, unë kënaqem me gjelbrim.
Ornela e por, ke një turist vjen në botë për shkak të ndotura në botë Tiranën sot i flasim. Dakor, kur një turist vjen atë që është shumë bukur. Okej. Kuzhina është shumë mirë. Më pëlqen vjet re ndryshimi. Po kam një pyetje, çfarë kuzhinë ka Shqipërisë? Po ai kuzhinë italiane, po për kuzhinën e kuzhinuar, po vetë për kuzhinën tonë, kemi kështu. Po kemi një shoftë të pazarit. Shkon gjero kasë knaqesh, shkon korç knaqesh. Ai të marrin dakë shpionë. Ah, bravo. Më vjen keq të dashur. Shikoj sa mirë gatuhet në Shqipëri. Ka se vërtet gatuhet në Shqipëri. Ka marrë fera uratën tash. Po mirë, po nuk është se kemi në Tiranë se ju, e po tani edhe ky vizion negativ tani nuk është më mirë dhe duhet dihesh krenar. Duhet se ju jeni pak më vonë në Tiranë. Edhe ti je mirë dhe negativ tani kemi. Ka lidhje me qendër të Tiranës këtu. Okej, 100 vjet familja ime këtu. Tirana, siç e kemi parë në këto vite, nuk ka ndodhur asgjë. Edhe në kohën e verit ishte estetikisht e shumtuar. Po mos jeni çik fanatik ju. Jo, si më fanatik. Se tani s'mund të mbajmë akoma Tiranën me qerpiç. Usta me qerpiqme. Po tash ashtu ka qenë Tirana e kaq viteve përpara, apo jo? Mase shtëpia e Tiranës me madje kishte 17 doma një tualet tash. E kam dëgjuar këta që po jo, kjo është e vërtetë se ju jeni pak fanatik për isë vërtetë. Tirana ka pas vilat italiane, ka pas edhe italiane pra. Po, italiane pra. Këtë po themi. Po trashëmia kulturore, zona Bogdanit, zona e pazarit tri kështu. Çfarë janë? Edhe qendrën sheshin italianët e bën se si ishim aq zotnë. Apo Jorni. Shtëpi gjirokastrit i bën vetna. Okej. Aty nuk e ceka gjirokastrën. Mirë. Mesazh Andi për rilindjen urbane, për situatën e qyteteve? Rilindja urbane me syt nga qielli. Duhet shikojmë, në shpresë të fatit, domethënë. Patjetër, i kemi syt nga ndryshimet klimatike. Urojmë Zotin që mos ndodhi një kataklizëm. Ç'të them, kam fol shumë hyra kur më thatë ju hyra tek ai blogu im, kisha mbi 10 shkrime për rilindjen urbane. Nuk kam çfarë të them, janë 2 miliard e kusur euro të shpenzuara ose të shpërdoruara, me të cilat ne mund të kishim bërë ca gjëra që janë të bukura, por edhe funksionale. Këto mund të jenë të bukura, çështë shihesh, çfarë duket më e bukur se të duket ty. E qartë. Kuptoj, por thelbi këtu është që megjithëse Erioni e mbrojtim shumë, është njësoj si Erioni tani të marrë gjithë pasurinë që ka grumulluar këto 40 vjet. 30 vjet të fundit, se s'ka punuar gjithë, 20 vjet që ka punuar fort, dhe të blej një Ferrari, të tërë do themi e bukur është, ose do gënjeni, po mos është problemi që e ka lënë familjen, pas gjithur halet, do i lë fëmijët të shkollë të jashtë. Lafi që vjen. Pra, me qënë se duhet thosha diçka të shkurtër, për një gjithë që kanë folur gjatë, kjo është, shëmbull është ky, të vejë Erioni të marri, marrë edhe në kredi, se këto 2 miliardet janë dhe të shqiptarve të arshëm, nuk janë vetëm tonat, janë dhe borxhe, janë e kuptonë apo jo. Lugomare, me qënëse zuhët ju në gojë, u hodhën miliona euro që të mbushej deti aty me rërë, e kuptonë, të mbushën i ndetin me rërë, njërës të qmëndur, mbushën, erë i deti prapë. Pa tjetër deti do shkojnë vend, së është i këta. Tani, për të mos u zjatë... Për të ravit deti në Tiranë, se këshu thamë ja, nuk mendoj, jo, nuk mendoj. Nuk me ndojë, e thonë alarmistët, këta globalistët që flasin për ndryshimin klimatik të mërshëm që... Po që pëndodhë realisht, sa gjëra pëndodhin? Po ka ndodhë, për të themi gjë unë për të mos e mbyllur me dhimje të madhe. E diti që sot bota është më freskët, pra jo aqë nxet, jo me temperatura aqë të larta, sa në vitin zero. Kishte në një industri atere në kone Romakve, për andërja Romakve. Ka qenë më nxet atere se sa sot. S'ka pas industri, s'ka pas kush e ndos, njeri u s'kishte një njeri në 10 km katror, kjo ishte densiteti. Pra, nuk është se ishte një epok ku njeri u kishte vëndua. Jo, ne e dim që ca gjera shkaktojnë nga gjera që ka shmas naturale. Po pa tjetër, more, ka një milion arsyë. Por, ajo që ka ndodhë para 4.6 miliard vredës, nuk na vret në esot që jemi këtu, më kupton, këtë po them. Se në esot e amadë. Por këtë, nuk e zgjidhim, ngroja globale vjen nga shumë faktorë, po them. Unë e kuptoj që ti... Pra, nuk vjen nga njeriu. E kuptoj atë që po thua 100%. Pra, neve pa tjetër do ndërtojmë kapacitetet adoptuese ndaj ngrojës, sepse ekziston. Po do ndërtojmë më shumë paqe, më buzë, do ndërtojmë më shumë paqe, më shumë pen. Këtë do të bëjmë me shkencë, me teknikë, apo do ta bëjmë me alarmizëm, do vi deti në këtu, do vi ajo atje, do bili tërmet nesër, do shëmbet bota, do... Ornella, ishte për ty kjo. Jo, për zotë si që për një. Po që mos e ka thënë Ornella atë, mo. Nuk kam e ka thënë banga botërore, apo jo? Ornella e beson. E ka thënë banga botërore, apo jo? Ti e beson? Absolutisht jo. Jo. Nuk do vit deti këtu. Po se ideja më falon edhe i fjali. Që deti, se unë i bje shkurtë, nuk i thënë. Ideja që të vit deti në Tiranë,
Jo, informacionin e shkurtojmë dhe nuk e besigjerojmë. Në Tiranë pas s'vjen bon durrës vetë ama. Jo, jo. Jo, më duhet të shëmbaj durrës. Do ngrihet niveli, kshu mendohet që do vi vërtet Tiranë, nuk e di do vi apo jo. Unë besoj që jo, sepse niveli i oqeaneve do ngrihet shumë, do ngrihet me metra. Duke u ngritur me metra, do vi deri në durrës që tani është. Tani që të ngrihet me metra, duhet të shkrin gjithë, jo akujt e botës, po duhen 10 ose 15 herë volume të tilla që nuk ekzistojnë të shkrinë, të kthehen 1.16 në ujë. Më falon edhe. Mesazhi dhe konkluzioni. Un po e kap atje ku e la Gerdi. Dhe po them. Nëse Erioni merr një Ferrari sot. At lum goja dyve dyve. Dy herë ta taksi. Sa fiksim me paskën mo. Tash nëse ai merr një Ferrari. Nuk e dua, dua vetëm për teknologjinë, jo për ta ngërdhikun. Në pëlqen teknologjia, po. Un mendoj që standardi i familjes tënde rritet shumë me këtë Ferrari. Po normal. Patjetër. Ta ngërdhikim mo shumë. Ti mund të shekësh ta ngërdhik dhe ke prestigj të madh me këtë. Vizitorët do ngelen te dera jote gjithë ditën. Dhe ti do të mendosh se ta shfrytëzon. Ore mund të vidhën ai nata çunat e lagjes sot, ore më jap një xhiro. Edhe fiku Ferrari. Pritashe. Tani me gjithë të Ferrarin, imagjino sa mirë mund ta shfrytëzosh për të rritur të ardhurat e familjes tënde që ja ke marrë. Të punosh taksi për shkak. Të punosh taksi me Ferrari. E imagjino ndonjë. Të vinë ata princat në Dubai, po vinte ne ata? Por, por nëse ti nuk kujdesesh për Ferrari, nuk do kesh më Ferrari. Pra, nëse nuk i bën shërbimet, nuk do kesh më Ferrari. E njëjta gjë ndodhet edhe me gjithë këtë rilindjen urbane. Po, rilindja urbane ishte si një Ferrari për ne. E çoi turizmin brenda 5 viteve të fundit e ka shtuar me dy fishin, që nuk është pak në një treg siç jemi ne, në një treg mesdhetar që është i gjithë i uzurpuar nga paraardhësit. Nga ustallar, po. Nga ustallar, kjo shenjë shumë që janë Italia, pa. Greqia, që ti s'ke si i kap fare. Janë ustallar. Megjithatë, e gjithë ky prestigj që ne morëm, rrinte në Shqipëri ato. Bravo. Tani me këto shëntit që ne kemi me para fabrikate, nuk skandaloze asnjë turist. Kto piktura e pallateve mua pëlqen shumë. Pikturimi i pallateve. Fasadat e pallateve mua m'pëlqejnë. Të thashë në fund disa po erdha nga Armenia. Ishte një gri në Shqipëri dikur që domethën të pra, të themi që a e ka bërë kjo e gjithë make-upi që i kemi dhënë Shqipërisë, një detyrë shumë të madhe e ka bërë. Po. Jemi kujdesur ama pak për thellësinë nuk jemi kujdesur. Kështu që ky make-upi, nëse ne do vazhdojmë të mos kujdesemi për thellësinë, për shëndetin e këtyre qyteteve, dhe këtë sigurisht që e bëjnë të gjithë bashk. E bën nga një anë qeveria, nga ana tjetër bashkit. Dhe bashkia nuk është kryetari i bashkisë, patjetër. Dhe sa mirë që populli më në fund ka reaguar dhe i ka çuar në prokurori ata që do duhet të përgjigjen për këtë. E gjithë bashkia, dash zoti fiton se. Patjetër, se ata janë kujdestarët. Ti nuk mund të thuash që është qeveria që është përgjegjëse për tjetër që ka atë problematikën e vetë. Po në qofë se aji kryetari njësisit administrative nuk përgjigjet, në qofë se aji që shërben të kidrovori nuk thot që e kanë mulluar plerat, atërë ku do shkoj kjo? E qartë, ngellet fa jetim pas, a Erion? Andi. E foli Andi, tha, apo ka ngellet diçka tjetër? Jo, unë uroj që kjo është lajmë shumë i mirë, unë kisha bërë një status dhe pikërish për këte uroj që qytetarë Blonjat të hedhin gjyqë këtë mundën, bashkin e tjerë, po shumë që qytetarë për lëvizit, më në fundë. Kjo është protesta e mirë. Kjo është ne kemi një problem madh me opinionin publik ne si shqiptarë. Kemi problem shekullor të opinionit publik. Si duket këtu tash kanë filluar lëvizjen qytetarë që taksat e tyre duhet të shkojnë aty ku duhet. Nuk denoncojnë më në Facebook, denoncojnë aty ku duhet denoncuar. Po. Erion? Jep verdiktin? Nga kritika s'vjen asgjë e keqe. Jo, jo, përkundrazi, bëjmë më të mirë. Përkundrazi e keqja vjen nga mos kritika. Po. Pra nëse thon që sa fantastike është bërë dhe pastaj mbytesh, aty e ke vetë fajn që mbytesh, për mendimin tim. Kështu që nëse bëjmë kritika, bëjmë shumë mirë. Nëse qytetarët reagojnë, bëjmë shumë mirë. Nëse bashkia e Vlorës do t'i paguaj, se ka thënë që do t'i paguaj të gjithë, do t'i dëmshpërblej të gjithë, se kështu ka thënë, çdo dëmshpërblim, gjithë vetëm ministri i mbrojtjes, do dëmshpërblejnë të gjithë. Sa lista e dëmshpërblimeve në Shkodër akoma? Por unë them që është më kollaj që në vend që të dëmshpërblesh do 6 muaj, bëhe mirë atë gropën, të bëfsha gropën, bëhe mirë gropën, e kupton, bëhe gropën të mamë, e kupton që asë mos të bjerë njëri da jo, gropën shpëtojme, e kupton, pra, përpichuni të merëni më të mirën, e kupton, se na të shmëndët me këto, shaj njëri, shaj tjetëri, shaj njëri, shaj tjetëri, merëni më të mirë, dëgjojni Gerdin, dëgjojni gjithë kolegët tanë, edhe Andi, o vla, se nuk po proteston për familjen e ti, po proteston për gjithë, shoqërinë, që të ecin gjërat mirë. Miq bardhazis, ne e ndam në dy bloqe këtë herë emisionin sepse i kushtuam shumë vëmendje dy probleme më themelore, pensioneve që janë shumë të rëndësishme për atë kategori që ka shumë nevojë dhe natyrisht rilindjes urbane se u përmbytëm, mos përmbytemi më. Ndaj u lë takimin të mërkurën e ardhshme këtu në ABC.